Përshëndetje dhe mirë se u ardhë gjithëve. Falënderoj shumë se keni ndarë kohën, keni investuar me kohën e juaj, edhe pak me financa për me qenë pjesë e këtij eventi të jashtëzakonshëm. Pjesë e këtij eventi të mrekullueshëm që kemi bërë më të mirë mundshme që ju sa më tepër me përfituar nga ky event. Unë jam Denis Gafuri, jam trajner i shitjes, i ndihmoj kompanive dhe individëve për me ju rritë shitjes. Kam pas ndjerë kënaqësinë me marë pjesë në eventet ndryshme, trajnime ndryshme për kompani ndryshme farmaceutike, edhe kom pa që një mënez jashtëzakonisht në një hapur, një mënez mrekullueshëm, edhe doni me u avancu në punën cilën e kryni. Irena? Mirë mëngjesi, edhe njërë gjithve, unë jam Irena Bano, përfaqësuese e CF Pharma, ju përshëndes gjithve kudo që jeni, na ndiqni nga shtëpia, nga barnatoret, ose kudo që jeni, shpresoj që të kalojmë një ditë shumë të bukur bashkë sot. Ok, për ju siguroj që nga një uri që keni mi marë gjatë ti trajnimi tërditorë sot, keni mi po shumë sukses. Ashtu si kurse kam po sukses gjitha të kompanit ku kem na, ku kem boj trajnime edhe më heret. Jo vetëm që i kom trajnu ato, po dhe kam supri ato në kompanive. Po, ju kësha lutë që tjeni sa ma dhëmenshëm, mërë një fletorën nga të vetit, me një lapës edhe me një shënimi. Edhe që tha këto sende që pi, shënani, ju lutëm, filloni të implementoni në punët se dhe e krynë, se dhe në pas rezultat. Në fakt, disha mundër lidh me këtë pjesë, sepse vetë akti i të mbajturit një shënim ka një fuqi të themi magjike, ajo ideja që ndoshta sot i duket e, ndoshta nuk ju vjen në këtë moment, në një moment të caktuar të jetës mund të jetë shumë e rëndësishme për ju edhe mund të ndryshoj shumë gjëra. Në fakt, këtu është lidhur edhe ideja e këtij eventi. Ne me Denisin një jemi pak më herët, vazhdimisht marrim pjesë në trajnime të marketingut, në trajnime për zhvillim personal, edhe unë duke pasur një background në farmaceutik, kam kuptuar që ne farmacistët përgatitemi jashtëzakonisht shumë nga ana shkencore, mirë po, kur vjen puna te barnatorja, kemi hasim në probleme të shumta të cilat kanë të bëjnë me shitjen edhe me marketingun. Na mungon kjo pjesa e backgroundit. Prandaj e ndërmorëm këtë iniciativë edhe shpresojmë shumë që kjo dita e sotme, sikur qoftë edhe një ide të mirë, ta merrni nga kjo dita e sotme, e cila mund të ndryshojë gjëra në punën tuaj, ne do ta konsiderojmë një ditë suksesshme. Qësësi, zaten edhe kjo është qëllimi jonë, që juve ju mësu disa gjana të reja, edhe mi fesku ato të cilat ju aktualisht i dini, edhe për me ndihmu në suksesin e udhëheqjes banatore se kështu me radhë. Një kam një pyetje për juve. Sa për juve dëshironi të jeni të suksesshëm? A ka mundësi dorën lart ju? Ju lutem. Ja, i keni ato tabelat me vete, i kemi ato tabelat po jo. Disa tabela, I kemi ato tabelat po jo, nuk e din qofs, e, bravo, përshëndetje. Ok, përshëndetje gjithve. Shpresoj që i keni me vete, qëllimi atyre tabelave ka qënë që t'jemi pak interaktiv me njëri tjetrin, sigurisht në momentet të caktuara mund të lëshojmë edhe zërin për të bërë pyetje, mirë po, ato janë një mënyrë me shpejt për të komunikuar, për ide që ju duken të përshtatshme, të themi po, ose për ato që nuk ju pëlqejnë, ose keni ankesa, të themi jo. Besoj se është një mënyrë shumë e lezetshme që të kemi kontakt me njëri tjetrin edhe vëmendjen e vazhdueshme. E kam një kërkesë për të gjithë ju, nëse ka mundësi, t'i lëshojmë të gjithë mikrofonat, t'i lëshojmë të gjithë kamerat, besoj që këtu në background e shihni veten, sepse unë dua të bëj një përshëndetje speciale. Mundem Denis ta bëj? E kam një përshëndetje speciale sepse ju e dini që kemi kaluar pak kohë të vështira me krizën e Covidit, edhe është një gjë që na ka prekë të gjithëve. Mirë po farmacistët kanë qenë ata që kanë qenë gjithmonë në vijën e parë të frontit, që asnjëherë nuk janë tërhequr. Pavarësisht se ne marrim shumë pesh nga mediat apo nga njerëzit që na paragjykojnë, mirë po ne kemi dhënë shumë gjatë kësaj periudhe. Dhe për këtë do doja që t'i lëshoni mikrofonat krejtëve nëse kemi mundësi. Dhe do doja që t'i bënim një duart trokitje vetes, farmacistave, vetë farmacist, të gjitha atyre që gjatë kësaj periudhe kanë sakrifikuar veten, familjen e vetë, në mënyrë që t'ju shërbejnë pacientëve. Ditën e vetë. A e kemi mikrofonat të gjitha? Respekt e gjithë për përkushimin e punën që e bëni. Edhe gjithë populata është mirë njëse për punë dhe angazhimin e juj. Edhe njerë pyten për u këtaj. Sa për ju e dëshonit të jeni të sukseshëm? A ka mundësi me gritë dorën do ato se... Okej. Dëshonit gjithë. Okej.
So për juve, një kompani ose individ, cilë kam pas sukses në punën që e bëjnë, në përduke pas aftësi të shqitjes. A bon do rëndar? Shqitjes dhe marketingu, do t'jolla. Ok. Atere, so për juve, jeni të interesuar, që ti rifreskoni pak këto njohuritë sa ti keni, ti pasuroni ato, për me pas sukses dhe ma tepër. A bon do rëndar? Na duhet pak ma shumë energji për juve. Ok, atëre, që në kemë në kohën e dur, me njerës të dur, edhe në vendin e dur. Ju të shërojnë një ditë mrekullueshme, edhe prap ju rikujtoj. Ju lutëm me një shënime, se kemi mësu shumë gjanat mirat, që kemi mësu një të shumë asë kësa shumë që e bani. A, mundemi të një të një? Gjusë, sësë. Pari, që të kemi prezentim të ju, është Dr. Adnan Sawas, i cili është menaxheri përgjithshëm i marketingut në Shqipëri, në CFO Pharma Shqipëri dhe CFO Pharma Kosovë. Ai është italian, por kalon italinë dhe ka shumë vite që jeton në Shqipëri. Na ka sjell disa ide shumë inovative, edhe kemi ecur shumë përpara fal ideve që ai ka implementuar. Do doja që të lidheshim për shkak të pandemisë, por na vjen keq që nuk mund t'i kemi këtu të gjithë njerëzit që do donin. Edhe në vërtet shpresoj që herën tjetër këtë organizim ta bëjmë live, sepse ajo Duart Rokitja ka efekt tjetër kur jemi të gjithë bashkë në një sallë. Në qovë se mund të lidhemi me Dr. Sawas. A ka mund si regjia me Dr. Sawas? Po, falënderi, dhe nesë. Allora, buongiorno a tutti. I have to speak in English or in Italian? Nuk e dëgjojmë. Duhet të lëshoj vetë mikrofonin, a? Devo parlare in italiano o in inglese? Vuoi aprire il microfono? Apri il microfono. È aperto il microfono. Allo? Sì, adesso ti sentiamo. Allora, devo parlare in italiano o in inglese? Inglese sarebbe meglio, così... Ok. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to this event. It's a very important event in this stage. And I will take short time to just speak about OTC product. OTC product at this stage is very, very important because in this stage we have the first approach of the patient with the pharmacist. And the pharmacist is coming, the patient is coming to the pharmacist to have some consultancy in order to, let's say, prevent the symptoms of the disease. And in this stage of the changes of our life with the pandemic expansion of COVID-19, we are facing very big problems. In the hospitals, in the doctor's clinics, in the activity of preventing and taking care about the patients. And the first approach, as I am repeating again, it is the pharmacist and the pharmacy. And in these changes, we have to prepare ourselves to help the patients to prevent the symptoms of the diseases. And there are a lot of symptoms of the diseases like the COVID-19 and this stage, and it is used to come to pharmacies to reduce the let's say temperature, to reduce the cough, to reduce the symptoms of COVID. And this situation, the pharmacist is the most important let's say key factor in order to help the patients. Because the patients, they don't want to go hospitals. The patients, they don't want to go doctors. And for this reason, we saw in our markets and in Adriatic markets, like Balkan states, there is a very good increase of the sales of pharmacy level, around 10%, around 10% according to Kuvia, IQVIA, let's say, data of the last year, of the last, end of last year. And this giving you an idea, there is a lot of opportunities in your pharmacy and a lot of possibilities in your, let's say, in your market.
and you should respond to satisfy the patient's need in order to give them a lot of products. And there are several products like vitamin C, like vitamin D, like lactoferrina, like paracetamol, like a lot of, let's say, products can be given to the patient in order to face this this symptomatology. And the most important element is to have in the pharmacy somebody, the pharmacist, who can have, let's say, confidence in his activity, because the patient is looking to somebody to be credible, to give a right answer, to give the right, let's say, solution for the patients. And if the pharmacist is ready to help the patients and to give the right solution, and I think there is a really very, very big opportunity in the pharmacy and the sales in the pharmacy. At the end of the game, your activity is to increasing your sales. And this is a very important. In fact, Cepho Pharma is reinforcing its position in OTC. And we have several products and for several indications to help the pharmacy to increase itself sales and to help the patients in order to take care about his health and wellness, not only health and wellness. There are several lines like baby line, like lady lines, like hair lines, like painkillers line, like a lot of products. And not, I didn't tell all of them because there are really in the pharmacy and you can see everyday sales that you can increase your sales and your profit if you are able to give satisfaction to your patient. Any question? Thank you very much. And I hope to see you next time in Kosovo. Thank you again. Ciao, bye-bye. For your presence. Thank you very much. Thank you very much. And if there is any question, I am ready here. Do we have questions? If nëse kemi pyetje, mundeni që t'i shkruani në chat, nëse keni ndonjë pyetje, po ndërkohë edhe në fund të konferencës, gjitha pyetjet që i keni ne do t'i diskutojmë. Discuteremo poi le domande anche verso la fine della giornata. Fortunatamente io non posso raggiungervi perché io adesso ce l'ho altri appuntamenti. Quando io. Grazie, arrivederci per tutti e buone, buon congresso e buon webinar. Grazie a tutti i panelisti e grazie a tutti. Per favore traduci quello che ho detto in albanese. Thank you very much. Ciao, bye bye, arrivederci. Tërstavas, po na uron një ditë mbarë sot edhe po falenderon gjithë panelistët edhe gjithë farmacistët të marës. Do filloj me prezentimet, e para është Dua Dana, Dua është krenaria Cepho Pharmas, produkt menageria jonë, është farmacista, ka mbaruar fakultetin e farmacisë me notat e larta, është nga Prizreni, nga qytet historik i Prizrenit, është trajnuar për farmakovigjilencë dhe për menaxhimin e produkteve, vazhdimisht mban trajnime dhe tema e saj ka të bëjë me marketing, me legjislacionin farmaceutik. Unë ditë mendoj vetëm për marketing as gjë tjetër. Hajde do. Okay, është mikrofoni okay? Sukses. Rena, faleminderit për këtë fjalë kaq të bukur. Kështu. Të nderuar koleg, edhe me një webinar tjetër e kemi përmend që në dokumentet më të vjetra të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, farmacisti konsiderohet si një profesionist me shtatyje. Kjo se farmacisti përveç se është një ekspert i banave, është një kimist, një ekonomist, një psikolog i mirë, po ndër të tjera nuk e lën anash as pjesën e legjislacionit. Ky legjislacion është pak më specifik, është një legjislacion farmaceutik. Legjislacioni farmaceutik përbën kornizën ligjore, ku janë të përfshirë të gjitha ligjet dhe rregulloret me anë të cilave ullhiqet sektori farmaceutik. Duke u nisur nga fakti se sektori farmaceutik përbën pjesën më të rëndësishme të sektorit shëndetësor, vendosja e rregullave dhe standardeve të mirë përcaktuara në këtë sektor do sjell përmirësimin e performancës në gjithë sistemin shëndetësor.
Barnat duhet të jenë në dispozicion në çdo kohë, në sasi të mjaftueshme, në forma dhe doza të përshtatshme dhe me kosto efektive. Për të përgjigjur në mënyrë efektive nevojave shëndetësore të popullatës, barnat duhet të jenë me efikasitet të provuar, me cilësi, si dhe me siguri të garantuar. Për këtë arsye, për të mbrojtur shëndetin publik, qeveri duhet të miratojnë ligjet dhe rregullore gjithë përfshirëse dhe të angazhojnë për të krijuar autoritete nacionale përgjithse për barna. Rreth viteve 50-ta, talidomidi ishte një barë, do të që përshkruaj për një gamë të gjerë të indikacioneve. Ndërta, ishin edhe smundjet e mëngjesit të gratë shtatë zona, që edhe sot do të thotë i kemi këto çrregullime në 90% të grave shtatë zona. Talidomidi do të thotë prodhohej nga 14 kompani të ndryshme dhe do të thotë shitej në 46 vende të Evropës. Mirë po, çka ndodhi pas? Afër 10.000 fëmijë do të thotë u prekën nga tragjedia e talidomidit. Kjo ishte një tragjedi se këta fëmijë do të thotë ishin me fokomeli, kishin probleme me organet të brendshme, disa kanë përfunduar edhe me vdekje. Në këtë mënyrë, talidomidi detyroi qeverit dhe autoritetet mjekësore do të thotë të rishikojnë politikat e tyre për licencimin farmaceutik. Viti 2021 është 56 vjetori i formimit të legjislacionit farmaceutik në Bashkimin Evropian. Do thotë që nga viti 1965 është miratuar direktiva e parë e legjislacionit farmaceutik. Themelimi një kornize ligjore farmaceutike të përbashkët për të gjitha vendet antare në Bashkimin Evropian ka pasur piknisjen pikërisht nga katastrofa e talidomidit. Me miratimin e kësaj direktive nga komisioni, futen regullat të qarta mbi autorizimin dhe distribuimin e produkteve medicinale, disa nga të cilat vazhdojnë të jenë të thotë të vleshme akoma dhe sot. Kështu që nga vitin 1975, Komisioni miraton direktiva dhe formon Komitetin për produkte medicinale të patentuara, që edhe sot është pjesë e EMA-s. Një pjesë e madhe e legjislacionit evropian përbohet nga direktivat, kjo se direktivat implementohen në cilësinë e akteve ligjore nacionale, por i mundësojnë vendeve anëtare një hapësirë të mjaftueshme për përshtatjen e tyre. Agjencia Evropiane e Barnave, ose EMA, përbën një institucion të rëndësishëm për vlerësimin e barnave të cilat përdore në Bashkimin Evropian. Është themeluar në vitin 1995 si Agjencia Evropiane për vlerësimin e barnave, ku themelimi i EMA-s shënon një revolucion në rregullimin farmaceutik. EMA është përgjithse për vlerësimin shkencor të aplikimeve që duan të fusin në treg një barë të caktuar. Me anë të procedurave të centralizuara, kompania farmaceutike paraqet një aplikim për autorizim në të cilën do të vlenë në të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Kështu e mundëson për shpejtimin e procedurave për futje në treg të barnave të reja. Autorizimi në disa raste mund të bëhet edhe ndërmjet procedurave të decentralizuara ose reciproke apo me procedura nacionale. Mirë po, janë tre grupe të barnave që me do e mos duhet të regjistrohen me procedurat të centralizuar. Janë produkte medicinale që përfitohen me anë të një procesi bioteknologjik, substanca aktive të reja që përdoren për trajtimin e kancerit, çrregullimeve neurodegenerative, diabetit, smundjeve autoimune dhe smundjeve virale, si dhe produktet medicinale që janë përcaktuar si barna orfane në bazë të rregullorës. Pra, aplikanti që ka për synim futje në treg të barit, në më shumë se një shtetë antar të Bashkimit Evropian, nëse do thotë produktet i përkasin grupeve që i përmendëm pak parës, atër me do e mos duhet të zgjidhë procedurën e centralizuar. Ndërsa, për produktet të cilat do thotë dëshirojnë të regjistrojnë vetëm në një vend të Evropës, ose vetëm në disa vende, mund të zgjidhin procedurat të tjera. Ndryshimet e legjislacionit farmaceutik në vendet e Ballkanit perëndimor, që nuk janë anëtarë të Bashkimit Evropian, e kanë një destinacion të përbashkët. Kjo është unifikimi legjislacionit farmaceutik të këtyre vendeve në direktivat e Bashkimit Evropian. Të gjitha ndryshimet e ndërmarra, sidomos në dekadën e fundit në legjislacionin farmaceutik të këtyre vendeve,
përfshin detyrimet që kanë të bëjnë me përmbushjen e të gjitha standardeve drejt qëllimit të tyre madhor, që është antarësimi i tyre në Bashkimin Evropian. Këto i kemi të paraqitura, do thotë agjencitë e banave të shteteve përreth. Në Serbi, do thotë në vitin 1960 është miratuar agjencia e banave, në Malin e Zi që nga viti 2009, në Shqipëri, do thotë në fillim ishte qendra kombëtare e kontrollit të banave, dhe më pas është formuar agjencia kombëtare e banave dhe pajisjeve medicinale. Besoj që këtë objekt e njëni shumë afër të gjithë, se gjdo farmacist spaku një herë një jetë, do të të ka vizitu Agjencinë e Kosovës për produkte dhe pajisje medicinale. Agjencia e Kosovës për produkte dhe pajisje medicinale është një organ i pavarur ekzekutiv i Ministrisë të Shëndetësisë me subjektivitet juridik që ka përgjegjësi ligjore për çështjet shkencore dhe teknike që kanë të bëjnë me produkte dhe pajisjet medicinale. Aktualisht, AKPM-ja përbëhet nga 5 departamente, departamenti i laboratorit kontrollit cilësis, e kemi departamentin e administratës biznis, bugjetit dhe financave, departamenti i farmakovigilincës, departamenti i autorizimit për marketing, si dhe departamenti i licencimit. Cikli jetësor i një produkti farmaceutik. Sot raftet e banatoreve janë të mbushura me produkte të ndryshme, por procedura se si vjen një produkt deri në raft është mjaft e gjatë dhe mundimshme, po ashtu edhe kushtueshme. Duhet ta përzgjedhur produktin i duhur me cilësi, efikasitet dhe siguri, si dhe të arrijë distribuimin në kushte të përshtatshme, si dhe ta zgjësohet në mënyra të përshtatshme. Përzgjedhja. Në Republikën e Kosovës, aktualisht janë të regjistruar parafërsisht 3.700 produkte. Natyrisht, se kur ekziston një numër kaq i madh i produkteve, edhe përzgjedhja e produkteve të reja për tregun e Kosovës, do thotë kërkon tashmë kritere pak më specifike. Kur jemi të përzgjedhja, dua ta përmendi rastin e moksikumit, që besoj që tash është një produkt shumë i njohur për të gjitha banatorët e Kosovës. Moksikumi ishte regjistruar në Kosovë që nga viti 2015. Mirë po duke qenë se është një fluorokinolon i gjeneratës së re, dhe duke marë parasysh formën farmaceutike, do thotë është një infuzion intravenos, në fillim nuk ishte një bar i përshkruar, do thotë shumica mjekve kanë hezitu me përshkru për shkak se përdorej për infekcione pak më të rënda, edhe shitja do thotë ishte shumë pak. Mirë po që ka ndolli, rastësisht erdhi Covide, dhe do thotë me disa hulumtime që i kemi bërë në për spitale, kemi pa mrekullin që e bënë moksikumi për trajtimin e infekcioneve, sidomos infekcioneve pulmonare. Sot, moksikumi është një ndër produktet më të shitura të CFO Farm. Aktualisht, produktet medicinale mund të krasohen në Republikën e Kosovës në pajtim me ligjin 04-190, pra ligji për produkte dhe pajisje medicinale, si dhe bazuar në udhëzimin administrativ 01-2015. Agjencia e Kosovës për produkte dhe pajisje medicinale mund të suspendoj, tërheq, apo revokoj autorizimet të marketingut me qëllim të mbrojtjes të shëndetit publik. Për të marrë një autorizim marketingu, sot, të thot, është një procedurë shumë e thjeshtë, aplikohet online për mes sistemit banatare. Do të thotë një autorizim marketingu lëshohet vetëm një kompanie që është regjistruar në Republikën e Kosovës, si dhe do të thotë e ka personin përgjegjës për regulativ që duhet me do e mos të jetë farmacist, dhe një person do të thotë që duhet të jetë përgjegjës për farmakovigilincë. Aplikacioni për autorizim të marketingut konsiderohet i pranuar pas periudhës së validimit të kompletuar nga KPM-ja, së bashku me formën aplikuese, draftin e fletullzimeve, përmbledhjes karakteristikave të produkteve si dhe të MKM. Produktet në Kosovë regjistrohen në bazë të 5 moduleve CTD. Moduli i parë përfshin të dhënat administrative dhe regionale. Moduli i dytë do thotë përfshin përmbledhjen e komenteve nga ekspertët. Moduli i tretë përfshin të dhëna për cilësinë, do thotë që kanë të bëjnë me të dhëna farmaceutike, biologjike, kimike për banat.
Moduli 4 përfshin provat paraklinike, ndërsa moduli 5 përfshin provat klinike. Në mënyrë që të kemi qasje më lehtë barnave, me kualitet, cilësi dhe efikasitet të lartë, ekziston procedura e thjeshtëzuar për autorizim marketingu të produkteve medicinale. Përmes kësaj procedure mund të aplikojnë të gjitha produktet në të cilën do të gjenden në Shtetet e Bashkimit Evropian të zonës Schengen, si dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Quhet procedurë thjeshtësuar, pasi që aplikantit nuk i nevojit të dorëzoj module 2 deri në 5, si dhe do të thotë pas kompletimit të dokumentacionit, AKPM për 70 ditë do të lëshojë autorizimin e marketingut. Kjo është certifikata e autorizimit të marketingut, do të thotë që ka një vlefshmëri 5 vjeçare, e cila është e vlefshme që nga data do të thotë e lëshimit të saj. Autorizimi i marketingut përmban informata mbi prodhuesin, emrin e produktit, mbajtësin e autorizimit të marketingut, forcin, formën farmaceutike e të tjera. Lëshimin certifikatës konsiderohet hapi fundit i autorizimit të marketingut apo i regjistrimit të një produkti në Republikën e Kosovës. Natyrisht se kur një produkt regjistrohet në Kosovë, është gati edhe për të importuar. Edhe procedurat e importit, falë do të punës e AKPM-s, kryen shumë lejit, do të përmet sistemit barnatari. Me kompletimin e dokumentacionit të tila si certifikata e autorizimit të marketingut, analiza e serisë të produktit farmaceutik, fatura dhe autorizimit të importit, do të demorim licencën për import për produkte dhe pajisje medicinale. Duke marë parasysh se jemi në një gjendje të jashtëzakonshme, do të e kemi edhe formularin për importin e produkteve në të cilën përdoren kundër COVID-it, do të këto produkte nuk janë me dojmos të detyrueshme të regjistrohen në Republikën e Kosovës, mund të importohen edhe pa regjistrim. Kur jemi të distribuime, do të thotë produktet medicinale për përdorim në njerëz, dispenzohen dhe qarkullohen, do të thotë me paketë vetëm tek barnatorët e licencuara në Republikën e Kosovës. Një farmacist gjatë karierës së tij do thotë në shumë raste merret me pjesë të ndryshme të legjislacionit. Mirë po, për këtë arsye edhe nuk e zgjatëm shumë pjesën e legjislacionit, vetëm na kam hedhë një pjesë në fund, do thotë është një pyetje që ne si Sapo Farma hasim shumë shpesh nga farmacistët, është puna e licencimit barnatorës. Do thotë edhe kjo bëhet përmes sistemit barnatari online. Licencimi mund të bëhet, do thot, si licencë për qarkullues me pakicë për produkte dhe pajisje medicinale 5 vjeqare dhe me ripërtrirje vjetore. Do thot, dokumentet e nevojshme janë certifikata e biznesit, do thot, në të cilën lëshohet nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, plani arkitektonik i barnatorës, raporti inspektoratit sanitar, licenca e farmacistës, licenca e teknikës. Kur kemi të bëjmë me licencimin e barnatorës, do të thotë në të cilën bëhet me ripërtrirje vjetore, do të thotë çdo vjet, 5 ditë para datës së shënuar në licencë, duhet të aplikohet për formularin për ripërtrirje vjetore. Do të thotë në fund të formularit e kemi deklaratën në të cilën duhet të plotësohen të dhënat nëse ka pasur ndonjë ndryshim brenda një viti në barnatore, vulosët, si dhe nënshkruhet nga pronari dhe farmacisti. Gjithashtu do thot një pyetje shumë e shpesh që asim na janë se si bëhet ndërimi i stafit profesional të barnatorës. Do thot edhe këto e kemi përmes sistemit barnatari, ku do thot dokumentet që na nevojit e janë shkëputja e kontratës me të punësuarin para prak, në të cilën duhet të protokollohet nga arkiva e KPM-s, kontrata valide e punës në mes të punëdhënësit dhe punëmarësit të ri, licenca e stafit profesional, si dhe licenca veprimtarisë të barnatorës. Unë ju falenderoj shumë për kohën, mirë mbetje të gjithë.
Përshëndetje. Unë jam Visar Gazaferi, kam punuar si drejtor në një kompani farmaceutike me rjet të banatoreve, gjithashtu edhe me depo të farmacis. Sot jam këtu para jush që të prezentoj përvojën time dhe të ndoj me ju. Tema kryesore e cila sot dua të ndoj me ju, është se si të menaxhojmë banatorët në mënyrë efikase, që suksesi dhe mirëqenia e stafit të jetë në harmoni. Pse duhet të jetë në harmoni mirëqenia e stafit dhe suksesi, sepse pa stafin nuk mund të menaxhojmë banatorët në mënyrë të suksesshme. Për të ndarë përvojën time me ju, i kam bërë disa tema të diskutimit të cilat do t'i ndoj sot me ju. Një për tyre është PSO-t, menaxhimi i stokut, menaxhimi i mallit me afat të shkurt, trajnimi i stafit, trajtimi i klientëve, komunikimi me staf, dhe të gjitha këto tema të ndara një nga një do t'i trajtoj së bashku me ju, dhe pas së cilës temë shpresoj që ju do të keni pyetje për mua, e gjithashtu ndoshta edhe komente të ndryshme, apo mund t'i ndani me ne përvojat që i keni në, në punën tuaj të përditshme. Procedura standarde të operimit apo PSO-t. Gjatë punës me kolegët e mi kemi pasur probleme të ndryshme në baza ditore apo probleme më të mëdha, të cilat është dashur t'i trajtojmë dhe ato t'i standardizojmë se si duhet të trajtohen ato. Për shembull, kemi pas një rast kur një farmaciste ka pranuar mallin me afat të shkurt, ka pas vetëm 2 muaj afat dhe kur kemi biseduar me atë farmaciste, ajo na ka thënë që nuk e ka ditur se nuk mund ta pranojë atë sasi të mallit. Kjo na ka dhënë një ide se ne duhet i bëjmë disa rregullore për të ditur se si të pranohet malli në banatore. Kështu që një prej rregullave ka qenë numërimi i stokut, ashtu në konform faturës të cilën e kemi pranuar, të shohim se malli, produktet aty të kenë afat së paku për 6 muaj, të jenë në gjendje të rregullt, mos të jenë të damtuara dhe në fund të faturës të shkruhet emri e mbiemri e jo vetëm në nënshkrimi me qëllim që të dihet se kush është përgjegjës për pranimin e atij malli. Kështu që të gjitha këto rregullore kemi vendosur që ti standardizojmë, ti vendosim në një standard. Dhe më thënë, këtë e kemi bo procedura standarde operimit nr. 1, PSO 1-shi, i cili ka vlejt për pranimin e mallit me afat të shkurt, apo pranimin e mallit në përgjithësi. Kështu që pasi e kemi trajtuar trajtimin e pranimit të mallit, kemi vendosur që mund të ketë rregulla të ndryshme edhe nevoja të ndryshme për të trajtuar çështje të ndryshme gjatë punës tonë ditore. Dhe për këtë kemi themeluar apo kemi bërë rreth 12 PSO. PSO-t kryesore apo procedura standarde të operimit, të cilat më së shumti na kanë shërbyer në punën tonë të përditshme, kanë qenë PSO për furnizimin e mallit, PSO për produktet e skaduara, se si duhet i trajtojmë ato, në cilat lista t'i fusim dhe si t'i prezentojmë para ligjit. PSO për aprovimin e aksioneve nga tepot farmaceutike, pasi që shpesh kemi marë aso aksione të cilat nuk kemi mundur t'i shesim më vonë. PSO për produkte në munges, si t'i trajtojmë kër nuk kemi në banatore produktet që kërkohen nga klientët tonë. PSO për produkte të dëmtuara, gjithashtu nëse një produkt dëmtohet, cilat lista duhet të plotësohen, çfarë mënyre duhet të trajtohen ato produkte. PSO për mirëmbajtjen e higjienës, pasi në banatore higjiena është shumë e rëndësishme dhe duhet të ketë një trajtim të konstant të higjienës në banatore. Kisha pas dëshirë nëse keni ndonjë pyetje apo nëse keni ndonjë përvojë të juajin sa i përket temave që i biseduam, që t'i ndani me ne.
A kemi ndonjë pyetje? Atëherë, mbasi nuk kemi pyetje, do të vazhdojmë me temën e dytë, e cila është tema një prej temave më të rëndësishme për menaxhimin e banatorëve, është menaxhimi i stokut. Do, për të menaxhuar stokun, qëllimi kryesor është arritja e lloj-llojshmërisë së produkteve. Pasi që kur ti kemi të gjitha produktet, klientët tonë do të jenë të kënaqur, ne do t'i adresojmë problemet e tyre dhe do të kemi gjithashtu ardhje më të shpesh të klientëve në banatorët të cilat i menaxhojmë. Fillimisht, ne i kemi bërë porositë sipas kërkesave të menaxhereve të banatorëve. Një farmaciste ka qenë menaxhere në një banatore dhe kur kemi dashur të bëjmë porosin e një produkti X, i kemi pyetur të gjitha banatorët se sa cop nga ai produkt dojnë. Një ka porositë 5, 10, 15 apo ku ta di sa unë. Ne i kemi shtuar edhe një 10 që ta bëjmë një porosi më të madhe me qëllim që të marrim një ofertë më të mirë apo një rabat më të madh që t'i shesim më lirë. Dhe njëherë, duke punuar kështu, e kemi pasur një super ofertë, një super rabat, që të marrim një produkt në vlerë prej 10.000 euro dhe të marrim super ofertën. Kështu që, kur e kemi blerë atë produkt, nuk e kemi konsultuar softverin, se sa, për sa kohë historikisht mund të këshim shitur atë produkt. Dhe këtë produkt e kemi shitur me 50% markup, do më thonë prej 10.000 eurove, çmimi i saj në shitje ka dalë 15.000 euro dhe kemi qenë shumë të kënaqur me këtë çështje. Mirë po, e kemi parë që një vit na ka dashur që ta shesim atë produkt në total. Pra, për një vit kemi fituar 15.000 euro prej 10.000 eurove. Pastaj, duke u konsultuar me softverin, e kemi parë se po t'i blenim 10 produkte, të cilat mund të shiteshin për një muaj dhe t'i blenim nga 1.000 euro dhe me markup normal me 20%, i shitëshim me 1.200 euro se cilin produkt. 10 produkte do të ishin 2.000 euro. Dhe për një vit ishin 24.000 euro. Atëherë, krahasimi i super ofertës që ishte me 10.000 euro, i fitonim 5.000 deri sa me markup normal, me menaxhim të mirë të stokut, me konsultim, me shitjet historike si pas softverit, do të fitonim 24.000 euro prej investimit të njajtë. Dhe për këtë kemi vendosur që furnizimin për banatore ta bëjmë për shitje mujore, do më thënë të furnizohen banatorit për 30 ditë. Për shambull, nëse produkti X shitet 50 copë në muaj dhe 20 copë i kemi në stok, atër do t'i porosisim vetëm 30 të tjera, që në total të kishte stok të mjaftueshëm vetëm për 30 ditë. Në diskutim me stafin e banatorëve, kemi dashur që ta bëjmë një furnizim edhe më të shkurt, të bëjmë në baza javore që lloj-llojshmëria e produkteve të rritet më shumë dhe të jemi sa më efikas. Mirë, po e kemi parë se për shkak të gamës shumë të madhe të produkteve, më shumë se 6.000 produkte, ka qenë e pamundur që të bëhet porosia në baza javore dhe kështu që kemi përfunduar në furnizim në baza mujore. Gjithashtu, disa banatore i shesin disa produkte të cilat nuk i shesin banatore tjera. E kjo kryesisht për shkak të vendit se ku operojnë ato. Ato mund të operojnë afër ordinancave të ndryshme, specialistike dhe ato kanë kërkesa të ndryshme për produkte specifike. Kështu që ne kemi vendosur që në secilin banatore ta vendosim nga një listë dhe në atë listë të shkruhen produkte të cilat kërkohen dhe që janë në mungesë. Kështu që në bazë të frekuencës së kërkesës për ato produkte, i kemi furnizuar vetëm produkte, vetëm banatore të cilat kanë aso kërkese, pasi që në banatore tjera nuk janë shitur këto produkte se kanë qenë largë atyre ambulancave specialistike. Nëse keni pyetje për menaxhimin e stokut, apo ndonjë përvojë, t'juajen, ju kësha lutë që të ndoni me ne. Regjia? Menaxhimi i mallit me afat të shkurt. Kjo është tema e radhës. Deri sa jemi furnizuar pa u konsultuar me programin e shitjes, jemi konsultuar me, kemi marë ofertat të mdha të blerjeve, atëherë kemi pasë edhe problemet të menaxhimit me të mallit me afat të shkurt. Dhe këtë problem kemi dashur ta zgjedhim në një farë mënyre, kështu që
kemi kontaktuar kompanitë e zhvillimit të programeve softverike. Kompanitë e programeve softverike na kanë ndihmuar duke na lënë që ne t'i fusim datat e skadencave aty dhe të menaxhojmë. Mirë, po nuk ka qenë e mundur pasi që kur e bëjmë dalje produktin, e bëjmë me barkod dhe jo me datën e skadencës. Kështu që nuk ka qenë efikase dhe kemi vendosur që menaxhimin ta bëjmë në mënyrë fizike. Si ta bëjmë në mënyrë fizike, e kemi bërë ndarjen e rafteve të stafit të banatoreve dhe secili staf e ka pasur në kontroll raftin e caktuar, ku i ka kontrolluar të gjitha produktet dhe i ka shikuar datat e skadencës. Në të gjitha produktet që kanë pasur skadencë më të vogël se 6 muaj, atëherë kemi vendosur një etiketë të gjelbërt. Dhe kur është bërë shitja së pari e produkteve me etiketë të gjelbërt, kështu që menaxhimi i stokut me afat të shkurt ka qenë shumë i suksesshëm dhe po thuaj që kemi eliminuar fare daljen e produkteve skadencës së tyre. Gjithashtu kemi pas produkte OTC me afat të shkurtër dhe këtë kemi menaxhuar në atë mënyrë që të gjitha produktet OTC, të cilat kanë qenë të ngjashme me të, nuk kemi furnizuar për një kohë të shkurt, derisa kemi bërë shitjen e të gjitha këtyre produkteve dhe me këtë rast e kemi shitur gjithashtu edhe stokun e madh të produkteve OTC, të cilin gjithashtu e kemi marrë në një ofertë. Për të arritur të gjitha këto, të cilat biseduam, është shumë e nevojshme trajnimi i stafit. Trajnimi gjithashtu edhe bashkëpunimi me stafin. Për të trajnuar stafin kemi bërë takime në baza mujore dhe i kemi diskutuar të gjitha temat e nevojshme, gjithashtu edhe vendimet i kemi marrë të përbashkëta. Për shembull, për menaxhimin e stokut me afat të shkurt, kemi biseduar së bashku dhe njëra prej farmacisteve e ka dhënë idenë që të ndahen fizikisht këto raftet dhe gjithashtu të vendosin etiketat me e gjelbërta që më lehtë të menaxhohet ajo. Gjithashtu kemi bërë trajnime për produkte të caktuara gjatë takimeve mujore, në të cilat takime farmacistët me përvojë më të madhe e kanë prezantuar një produkt dhe kanë treguar se si ajo duhet të prezantohet klientit apo pacientit në rastet të caktuara. Gjithashtu kemi bërë dhe roleplay apo produkte OTC, të cilat kemi dashur të shtyjmë në treg, të shesim, dhe një prej stafit të banatoreve ka filluar ta prezantoj ato, deri sa kolegët e tyre kanë bërë pyetje, sikur të ishin klientët e banatores. Kështu që me këtë role play është dhënë shembulli më i mirë se si duhet të bëhet prezentimi i një produkti. Dhe i gjithë stafi ka mësuar shumë më mirë dhe prezentimet kanë qenë më të mira. Gjithashtu është i rëndësishëm edhe motivimi i stafit. Për motivimin e stafit kemi vendosur që të dalim në baza mujore, kemi dalë në darka të përbashkëta, gjithashtu kemi dalë në natyrë, në pikniqe edhe ekskurzione. Të gjitha këto janë bërë me qëllim që të shoqërimit në mes të stafit, jo vetëm brenda njerëz banatore, po edhe me banatore tjera, po edhe me menaxhmentin. Kështu që relacionin mes i gjithë stafit ka qenë shumë më i lehtë dhe të gjithë punët janë kryer më lehtë, komunikimi ka qenë më i mirë pasi që kemi pas përveç relacionit biznesor, kemi pas edhe relacion shoqëror. Komunikimi me klient. Shërbimet në banatore janë shërbime specifike pasi që kemi të bëjmë me produkte që ndikojnë direkt në shëndetin e njerëzit. Qasja e cila duhet të bëhet në banatore, duhet të jetë qasje gjysmë formale dhe të jetë profesionale dhe të shpjegojnë të gjitha produktet pacientit. Shitja sipas recetave është shitje më e lehtë pasi që nuk kemi nevojë të bëjmë identifikimin e produktit të cilit kemi për ta shitur, se është në recetë, mirë po aty mund të shohim nëse ka ndonjë vitamin apo ndonjë suplement i cili mund të shtohet recetës dhe që do të ndihmoj pacientit në shërim dhe do të jetë shërbim më i mirë drejt pacientit. Identifikimi i nevojave të klientit bëhet me pyetje të vogla, dhe pasi që të bëjmë identifikimin e nevojave të klientit, atëherë mund të ofrojmë edhe produktin të cilin dojmë të shesim. Kështu që një rast konkret me shamponat bio, të cilat kam qenë pa detergjente, kam qelluar aty kur farmacista i ka prezentuar shumë bukur të gjitha 6 shamponat bio. Dhe përse cilin ka ditur specifikat
dhe të mirat që i sjellai shampon. Mirë po klientja duke dëgjuar spjegimin për të gjitha shamponet, është mërzitur dhe ka thënë se nuk ka kohë atë ditë dhe do të vijë një ditë tjetër. Kështu edhe spjegimi ka qenë i kotë dhe pacientja ka shkuar pa e blerë shamponin. Këshilla ime asaj farmaciste ishte që ajo ta identifikonte nevojën e klientit, të pyeste se çfarë natyre i kishte flokët, me yndyrë të ngjyrë, të lyera apo me zbokth dhe sipas nevojës së klientit pas identifikimit ta gjente shamponin i cili do të adresonte problemet e saj. Pas një kohë, disa ditëshe, farmacistja në fjalë më ka thirrur në telefon, më ka falendëruar shumë për këshillën dhe ka qenë shumë e kënaqur me trajnimin që e ka marrë dhe komunikimin që e ka bërë me klient. Nëse ka pyetje për komunikimin me klient, tash kjo është pjesë e menaxhmentit, po gjithashtu edhe pjesë e stafit, komunikimi me staf. Komunikimi është i rëndësishëm, shumë pasi që shumë detyra nuk kryhen. Realizimi i punëve ndonjëherë nuk është adekuat. E të gjitha këto nuk është për shkak të papërgjegjësisë së punëtorëve. Kjo kryesisht është për shkak të komunikimit të dobët dhe jo profesional. Është një rast kur kam qenë aty dhe shefi ka hidhur në banatorë dhe i ka thënë farmacistës që t'i paloj produktet në këtë mënyrë apo në atë mënyrë me një vrull shumë të madh, me një shpejtësi shumë të madhe dhe pasi që ka dalë nga aty, farmacistja më ka pyetur, lutem ndihmo, më trego çka tha. Pasi që ka qenë komunikim jo i mirë, jo i duhur. Edhe për këtë e kam konsultuar shkrimet e psikologut kanadez Eric Berne, i cili ka bërë një vëzhgim të njerëzve dhe përgjatë atij vëzhgimi e ka vërejtë se njerëzit mund të gjenden në tri gjendje të ndryshme emocionale. Në gjendjen emocionale prindërore, në gjendjen emocionale të rriturit dhe në gjendjen emocionale të fëmijëve. Në rastin të cilin e përshkruva që e kam parë edhe vetë, në gjendjen emocionale prindërore ka qenë menaxheri i cili ka ardhë, apo shefi, i cili ka ardhë dhe ka treguar dhe nuk ka pritur të marë mendimet e punëtorit ose të asho se apo kupton se cilat detyra është duke i dhenë. Në gjendjen emocionale fëmijërore në atë rast ka qenë farmacistja, e cila i ka pritur, vetëm ka thonë po në regullë është që të largohet nga jo situatë dhe të vazhdoj tutje, po e kuptuar se cilat detyra duhet i kryej. Nga këto dy gjendje, si pas psikologët kanadez Eric Berne, duhet të dalet në gjendjen emocionale e të rriturit. Pasi që të dy duhet të komunikojnë në mënyrë normale, që kërkesa të shtrohen në mënyrë normale dhe të pritet mendimi i palës tjetër, vendimi të bihet së bashku, kështu që edhe zbatimi në praktik të jetë shumë i mirë. Këto ishin temat të cilat i kam përzgjedhur t'i ndaj sot me ju. Ju faleminderit për vëmendje. Nëse jeni të interesuar që të keni qasje në prezentim, më kontaktoni në e-mail tek visar.gacaferi@gmail.com. Ju faleminderit. Visar, ku të jeste me shku? Kjo tema e skadencave dhe menaxhimi stokut është si asaj që i thon patatja nxet. Nuk e din nëse keni luajtur ndonjëherë këtë lojën e patates së nxet. E nxet një patate kështu fort në furrë dhe bëhet një rreth njerëzish edhe kusht mundet me ia lënë dorë tjetrit. Edhe kjo puna e skadencave mbarnatore kështu është. Kusht mundet me ia lënë depoja me ia lënë mbarnatores, mbarnatoria me ia lënë depos. Kështu që ta shtrydhim pak visarin në këtë pikë. Gjithsesi. Okej. Puna. Po, do më thonë për skadencat, do më thonë menaxhimi i mallit me afat shkurt, ka nevojë që i tërë stafi të merret me atë. Do më thonë nëse ndohen përgjithësit për së cilën staf dhe së cilën produkt, atëherë edhe pranimi i mallit të jetë, gjithashtu porosit mos të jenë shumë të gjata, por të jenë për 30 ditore, do më thonë menaxhimi i stafit do të ishte shumë më i lehtë. Ta bëj një pyetje të vështirë. Kush duhet më mbajt përgjegjësinë në këtë rast? A duhet më mbajt përgjegjësinë depoja apo duhet më mbajt përgjegjësinë mbarnatoria? Se e di që ka plot farmacista këtu që më dëgjojnë që kanë dyshime për këtë pjesën. Unë mendoj që mbarnatorët duhen me qenë ashtu që të pranojnë mall aq sa mendojnë që shesin, ta din kohën e liferimit, të konsultojnë shitjet në historikun e saj, të shohin për shembull një produkt laktoferine, nëse i shesin 30 copë në muaj, mos t'i blejnë 70 copë, po t'i blejnë vetëm 30 copë, kështu që më vonë nuk do të kemë probleme me skadenca. Mirë po, ndonë dhe një herë që
ndonjë produkt nuk ka marketing më, edhe do të ishte më e vështirë se historiku nuk vazhdon, mirë po kryesisht me përvojën time e shoh që nëse konsultohemi me softverin, e shohim se sa janë shit për një vit, i pjestojmë për 12, atëherë nuk do të ketë gabime dhe menaxhimi i mallit më afat të shkurt do të jetë shumë i lehtë. E vërtet, e vërtet. Çështja është që kjo periudha e Covidit me të vërtetë që ka sjellë çrregullime të shumta në pjesën e furnizimit, sepse parashikimet kanë qenë të ndryshme nga realiteti për shkak të ndryshimeve që kanë sjellë. E mira është që ka zgjidhje për çdo gjë. Edhe Denisi është nga ata që ofron zgjidhje gjithmonë. Po, gjithsesi. Disa të marrë parasysh eksperiencën tonë dhe suksesin që ka treguar në menaxhimin e banatorëve, të banatorëve e poshtë. Një rëndësi të rëndësishme i kështë vunë në duke role-playing. Bon. Gjatë trajnimet e ti role-playing, rëndësin e role-playing. Unë për ju të regojë diçka që në situën trajnim, basë kërë përfunduat komplet trajnimit që atë unë i mbojnë në për kompani, e praktikoj gjithmonë aktivitetin role-play. Kënë donë në për grupe, zgjidhet, i apet ka një dhe tërë me shqitë në një produkt, ose me prezentu, ose me marketu, dhe zgjidhet në udhëheqjen e grupit, ai, ma ndi kam ishin grupit tjetër dhe grupit tjetër. Shumicës njerëzve, i do këtë pak e kodë kjo, e pa kuptim. Po, besomni, është jam ty ndjek Cardone University, është universiteti maj malë shqitje për botë. Cardone University, është në Miami, ku kam marrë pjesë dhe në një seminar, seminar i matë malë 10X Growth Conference, ata janë kompani që punojnë me, që kanë qarkullin me miliarda. Edhe dini çka? Ata shqitësat, ata punëtorë që janë aty, ata marketirat që e kryen punën, zotit që shkojnë punë, 20 minuta e kanë obligative për me bo role play. Edhe ju kësha lutë që këtë pjesën e role playet në marë shumë seriozisht. Merreni seriozisht edhe praktikojni. Keni me po, so keni me pas mundësi me u përmirësu gjatë këtyne roleplayeve. Se mësoni prej eksperiences. Bëhet njëri prej kolegëve klient pak ma i fështir, a i tjetëri bëhet pak ma i letë. Kështu që njëtë kjo puna roleplayet orë si kurse me mbre shpaten. Njëtë. Ti nuk mundësh me përdor një shpatë vazhdimisht njëtën. E për ma bon keme folë për këtë ngritin aftësive t'juja profesionale. Një gjatë tjetër që deshta mund dërlidhe me këtë pjesën e komunikimit që e potencioj shumë visori komunikimit mes stafit, bënda stafit klientëve, që është jarë zakonisht rëndësishëm. Neve, shumë shpesh, neve në ndodhë që gjatë komunikimit me u keqë kuptu. Njerëz jem edhe kem prire vazhdimisht me keqë kuptu. Me babën, me nonën, me grunë, me fëmijët, me kolegët, me klientat, me gjithmonë kem çdo ditë ballafaqëm ato. Ti e thush në mënyrë më të mirë të mundshme, diçka, ai jep konotacion tjetër çu she kupton ai. Apo çfarë ajo? Edhe kësi raste, është shumë është rëndësishme me pyet, më fal nuk kuptova, a ke klient apo koleg mes njëri tjetrit, më fal nuk kuptova, ka mundësi të lutem, më shpjegoj edhe një herë se nuk po të kuptoj. Çka deshta me thonë me ta? Me ndimu ta kuptaj, ndimom të lutem ta kuptaj. O shumë rëndësi mi hek ato barierat, se çka ndodhë? Une e kom kesh kuptu visoren. E kom morë atë, në zdijet që farë gjenë emocionale kam qenë, ku i kom pas mend, nuk e kom dizhu mirë, apo që me rëndësi, po e kom kesh kuptu. Çka bëjnë kushte normale një njeri? Gjëja parë është që bënë, është me mendu që shme a këthy. Fillon një farë luftë aftoft, një farë inati, dhe nëse me shërby klientin mënyrën më të mirë të mundshme, atëherë unë kam me mendu, më fokusu që është me ushtu me visorin. Unë ja kthej, e gjë momentin edhe e kthej. Njëtën gjë ka ma këthy kjo, edhe kjo ka me shku, ka kjo energjia negative që është mes, që ndërtohet mes neve si kolegë, ka mu shpërnda edhe tek kolegë tjerë. E ma në fund, ka mu shpërnda edhe tek klienti. E pasuaj të në shumë maja. Shumë kompani kanë me qindra, me miliona dame, si mba statistikave që janë bërë, për shkak të mos komunikimit edhe keq kuptimeve që ndodhin në kompani. Edhe ju kësha lut, jepi një rëndësi edhe kësaj pjesës komunikimit, hapni mendjen, shtroni pyetje, nëse s'kuptoni diçka,
me cilëlim që të evitoni kesh kuptimit. Au pajtoni. Faleminderit. Nga Dr. David e Carati. Ciao Davide. April mikrofono, per favore. Davide, na vjen nga Italia, është përfaqësues i kompanisë Kuberg. Davide është një shkencëtar i vërtet, ai është shpikës, është mbajtës i disa patentave ndërkombëtare për disa produkte të cilat janë punime të tij. Ka jashtëzakonisht shumë punime shkencore, klinike të bëra për produktet e Kuberg Pharma. Ai do të vi sot që të ndajë me neve eksperiencën e vet, lidhur me pjesën e barnatore, edhe se si mundet Kuberg të përmirësoj shitjen barnatore edhe të ndihmoj farmacistëve që të bëjnë një sukses më të madh. Davide do të lasi anglisht. Davide, you hear me? Ciao Irena. Ciao Irena. Microphone please. Yeah, yeah. Do you hear me now? The microphone, we don't hear you. Yeah, yeah. But my microphone is working. Dello schermo. It's working. It's okay, switch now, off. Now we hear you. Ora ti sentiamo. Great. Ciao Irena. Ciao Davide. Io ti lascio il palco. Prap nuk diet apo jo? Dëgjohet zëri? Okay. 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 Ciao. Ciao. So, mir mëngjes to everyone. It's a pleasure for me to stay here to present my speech, and it's always I am always proud to work with CFO. I'm going to share my screen in order to show my presentation. Irena, you have to allow me to share the screen. Irena? Okay. Okay, so I think that everyone now are seeing my screen. So let's start. I am Davide Carati. I manage the scientific and technical department in Kuberg Pharma and quality assurance, also our quality system. I manage also regulatory affairs, and I keep the training about scientific and communication, and I am the author of patents and scientific publication. What are the arguments of my presentation today? I want to give you some tools of communication to increase the sale, some details of the Dermoxen products that you have in your portfolio, and in all my speech, I would like to give you some motivation and some food for thought, because our brain is the most important part of our body to increase, to improve ourselves. And increased sale is directly linked to the improvement of our brain. So we have to keep in mind that in all our action, everyday action, the first step of success is the ethical commitment. So Dermoxen, Kuberg Pharma, and the pharmacist need to put at the center the health of patient. Everything we think, everything we say, we sell, we create, have to put the health of the patient at first place. We now live in a very bad social context in 2021 because of COVID-19, because of massive use of social network that are two great master that fight human relationship, fight the love between people. Among these causes caused by COVID-19, pharmacists rediscovered their integral role
in implementing health solution for people, and pharmacists day by day is always more a reference point for the health of people. It's not the strongest of the species that survive, nor the most intelligent. It is the one that is most adaptable to change. We need to be really adaptive to the change that every day our life face. So, in this social cultural context, improve your sales in pharmacies. To improve your sales in pharmacies, the first step is improve yourself. If you want to improve your sales in pharmacy, the sphere of argument in which a pharmacist needs to be good is very, very large. First of all, put the patient first, as I told you. We need to act professionally, to communicate effectively, to work in team with the others, to maintain competence, be open and honest, and show friendship, relationship. Kennedy told that we choose to go on the moon in this decade and do other things, not because they are easy, but because they are hard. We need to love hard things, because hard things improve ourselves. Simple things are something that everyone can do. Food for thought. Do you know Usain Bolt, Olympic champion of only one activity, 100 meters? Ashton Heaton is a double Olympic decathlon champion at London and Rio. Decathlon is made by 10 activity. Who is the most famous? Bolt. The most rich? Bolt. The most sponsorized? Bolt. So, what I want to tell you and to put as interrogative in your brain is your pharmacy specialized in something? Because Bolt is specialized in only one activity and is the most famous, the most rich, the most sponsorized. So please have a reflection in your mind, in your activity, if you are or not specialized in something, and if you want to be specialized. The business of business is relationship. The business of life is human connection. So, I want to give you today few tools to be good in the relationship with patients. Because, as Mr. Adnan told in the introduction, confidence with patients is very important to increase the sale before the quality of the product, before advertising, before medical suggestion. Your relationship with the customer is at the first point. So, I will give you some information about 7 steps of pharmacist-patient relation. First step, welcome the customer entry in your pharmacy. So, your pharmacy has to be clean. I have to look to a positive environment, friendship, professionality. But the most important things to keep in your mind is the Prof. Albert Mehrabian rule. Between human relationship, the most important part is non-verbal activity, the paraverbal at the second place, and then verbal. What do I mean? It is important what we say, but it is important more
how we say. So, take care of your nonverbal behavior, your look, the clean gown, visible contact. Don't use the phone when you talk with the customer, please. Have a good gesture with the face, with the hands, to give confidence to the customer. Take care of the paraverbal, how much you love the volume, the rhythm, because I can talk very quick or I can talk slowly. It is important because we reach to the empathy with the customer. And how much energy put in your words. Of course, the verbal is important. I need to use the right words, right quotes, good grammar, and talking about professionality, I need to know technical and scientific terms. Second step, I need to take information from the customer about the disease, about the hair problem. So, I need to understand the patient's need, discover if they follow any previous treatment, know the reason why of the purchase, understand the patient's degree of culture on the problem, and hypothesize from the first step the spending power of the customer. How can I take information from the customer? We have a strong weapon. Question. So, through the technique of correct questions, we can achieve a lot of information. We have two kinds of questions that we can do. The open question, useful to collect many information, help to build a good dialogue, but also the closed question. They permit us to have direct information or to obtain a positive no. I made some example. Open question. What is your favorite intimate cleanser? How do you prevent vaginal infection? How your daughter take care of intimate hygiene? Why don't you think to manage your vaginal dryness? Take care. Why is a very important word to use in the speech with the customer, because why move the brain to formulate a quote and to open the dialogue with the customer. Then we have also close question. Do you know this new Dermoxen product? Probably the customer answer no. So this is a positive no, because this no permits you to talk about the Dermoxen new product. We have two ears and one mouth, and we should use them proportionally. God give us two ears and one mouth. Take care. Communication starts from active listening, starts from here, the communication, not from the mouth. So, in the pharmacy, we have to give attention to the patient's need, demonstrate with our posture, looking in the eyes, the patient, a real interest in solving patient's problem, catch the key words, answer to the patients using the mirroring technique. Take care about mirroring technique, because it's extremely powerful in order to increase the sales of your pharmacy. What does it mean, mirroring technique? First of all, I have to listen, look, and feel carefully to the needs of the patients. Then I have to try to copy the patient's verbal, paraverbal, nonverbal. That means the body movements, the facial expressions, feelings, breathing, rhythm and tone, use of the words. Also, in this case, let's have a look to this picture. It is an example of the mirroring technique.
It is extremely powerful in order to reach the empathy and then go to the say. It is an example that you can find also in pharmacy. Good morning, doctor. I need an intimate cream because the previous one gave me burning sensation and itching. I need to feel protect. Good morning. Burning and itching. So I copy the words that my patients use in the first speech are very bad sensation. I understand your bad emotion. Keep a line with the sensation, with the feelings of your customer. Have you ever tried this new Dermoxen cream Lenitiva? No. It is ideal for your needs and could be associated with Dermoxen Proneem. It is just an example of cross-selling, for example. You will be enthusiastic. You need to use positive words in the speech, not negative words. Then, first step, advice personalization. You need to create an advice, accurate, empathic, focused on result, sincere, different for every patient. And your advice need to indicate a follow-up. Product presentation. You need to know, of course, the characteristics of your products that you have in the pharmacy. Name of the product, brand, function, size, way of application, quantity, special suggestion. Dermoxen cream, Lenitiva, is a cream in a tube of 30 ml with soothing action. So what is it? And the action, it is ideal to soothe, moisturize, and regenerate intimate zone. Effects, immediately stop itching and reduce irritation. Improving sexual wellness, even talking about sexual intercourses. How? Thanks to the presence of special mix of jojoba oil, red giant pepper, and biotechnological avenatromides. Scientific issue, because you are a professionist and you need to be professional with your customer. Without parabens, silicones, perfume, it has been clinically tested. Way of use. And of course, the cost. When you talk with the customer, you have two choices. You can use precious words, positive words, or toxic words. Be careful to the use of the words. I made an example. Positive words, for sure, surprise, secret. This is a new discover. Dermoxen cream is an opportunity to fight the itching. It is a special product with high value. While you have also toxic words. No, no is a word that in our mind produces negative sensation. Strange, am I disturbing? Can I steal a minute? Steal is an absolutely negative word. Cross-selling, cross-category upselling. Cross-selling is a very strong weapon in order to improve the efficacy of the first product that I want to sell, to speed up the results, prevent relapses, and of course, increase sales. Dermoxen is a strong example of what you can do in your pharmacy to increase sale. First of all, the intra-dermoxen treatment. So you can suggest the use of a vaginal douche together with the Proneem cleanser and vaginal ovules. So just thanks Dermoxen line, you have the chance to create a cross-selling activity. But also in your pharmacy, because in your pharmacy, you can associate Dermoxen products with drug, with food supplement, with condoms, with cotton pads, for example. Of course, not all the relationship is beautiful and not all the sales are very quick and direct. So we need to win resistance and objections sometimes. But take care, sales objections are just objections. So
the objections are represent a unique opportunity to reach the sale. So take care that when you receive an objection, the most important thing is to listen carefully to this objection in order to react to answer in an adequately way. Follow up. This is a stage that many pharmacists forget. You have to think that selling to a new client costs 5 to 25 times more than to an existing client, according to the Harvard Business Review. So we need to loyalize, to take care of our customer that we just have. So you need to follow up. And now we have a lot of tools, WhatsApp, phone, email, informative questionnaire, that create loyalization. So very quickly, I want to resume the characteristics of Dermoxen, the expert of intimate care. So we are highly specialized in intimate care. And we, for the pharmacist, Dermoxen, for the pharmacist, represent a great ally, great opportunity to improve the intimate health of people. First of all, the ethical commitment. The first place, ethical commitment, health of patients. You can suggest high quality and specialized products. You can ensure a loyalization, increase the cross-selling sellout, create a culture. Dermoxen is able to create a culture. No, it's not only sell a product. With Dermoxen, you will be able to create a culture. More sales, and you will be satisfied with your activity. What does Dermoxen mean? Efficacy, safety, solution, well-being. The more specific, complete line dedicated to the intimate hygiene. We use extremely gentle surfactants. We don't use parabens, thiazolinones. Take care. Every company talk about parabens. I didn't heard any company talk about thiazolinones. Thiazolinones are always present in a lot of products, and they are very bad, worse than parabens. We use active plants, fragrance without allergens. We, for the first time, use prebiotics for topical use. All our products guarantees you safety. First of all, proof dermatological test, heavy metal test, university test, in vitro test, clinical trial. We have two main fields, vaginal infection and vaginal dryness. Vaginal infection can be caused by bacteria, fungi, parasites. And of course, could be present in every stage of a woman's life, in childhood, in fertile age, but also in menopause. The symptoms are discharge from vagina, itching, soreness, burning, pain during sexual intercourse, bleeding between periods. Of course, there are some risk factors. Aggressive cosmetics, first of all, poor hygiene, sexual intercourse, hormonal imbalance, bad diet, use of high amount of carbohydrates, for example, encourage the growth of Candida albicans and other kind of yeast. Abuse of antibiotics, because antibiotics create, of course, weakness of the immune defense. Let's talk about the products. We have Dermoxen for girls. So a specific product for the hygiene of young girls from 3 to 14 years, formulated with propolis, neem oil, and prebiotic fibers. It is suggested for the daily intimate hygiene in order to prevent bacterial and fungal attacks in association with medication, and the concept create culture for the healthy growth of the girl. Prebiotic fiber is very important in order to work in affinity with the organism,
because prebiotic fiber stimulates growth of beneficial vaginal flora, but not the negative bacteria. Proneem. It is an antibacterial and antifungal cleanser, intimate cleanser, ideal for daily use, with natural ingredients, formulated with Tribulus terrestris extract, propolis extract, and neem oil. It is absolutely ideal during menstrual cycle because the women, the immune defense of the women during menstrual cycle are weak, during pregnancy and postpartum, for women with recurrent bacterial fungal infection, also in association with drugs. You have a clinical trial here. It is a clinical laboratory test in which we assess the efficacy of Dermoxen with Tribulus terrestris, natural extract, in the abatement of Candida albicans, 87% of reduction of Candida albicans, while triclosan, that is a synthetic molecule that you can find in many cleanser, toothpaste also, create a reduction of 78%. So we reach great action with natural ingredients. Another specific product, anti-odor intimate cleanser. And I remind you the power of specialization when we make something, when we sell something. This is an extremely specific product. So protection by bad intimate odors. It is formulated with two great essential oils, lemon, derived from lemon and melissa, and prebiotic fibers. It is suggested to remove and prevent bad odors, especially in some infection like Gardnerella vaginalis. Gardnerella vaginalis is a vaginosis case. And you have to think that gynecologists create the diagnosis of this infection through the smells of the fluids of vagina that is very similar to the fish odor. It is also suggested for women that practice daily use after sport and for elderly people that have urinary loss. So another risk factor for the creation of bad odor. Dermoxen Florexil, it is a medical device, vaginal douche. Also in this case, use of natural and scientific supported ingredients, Thymus vulgaris extract, Echinacea angustifolia, essential oil of cloves, and lactic acid. Lactic acid is very important. You have to think that normally the immune defense of the vagina produce every day lactic acid in order to protect vagina. So we just give to the vagina a supplement of lactic acid in order to reduce the vaginal pH to acidic value, because acidic value in vagina is strongly suggested in order to reach the well-being of lactobacilli, of all the flora. So it is a product suggested to fight infection, reduce the risk of relapses, reestablishes a good vaginal pH, remove residual of the blood after periods. It is suggested also for local hygiene after sexual intercourses, and when you attend a place at risk of infections like swimming pools, gyms, sauna. For intimate infections, in case of intimate infections, we suggest one douching at a day for 5 days, preferably at the morning, while in prevention, we can use one at month, preferably after menstruation in order to remove the blood residuals, as I told you, after exposure at place with high risk and after sexual intercourse. Another strong product, another medical device, is the Dermoxen Bacter Vaginal Ovules that helps to maintain the natural defenses, providing a protective film and enhances the recovery of the normal vagina. It is formulated with hyaluronic acid, vitamin E, aloe,
chlorhexidine dihydrochloride and lactic acid. Vitamin E exerts an antioxidant action. Haloe is very rich in polysaccharides, so create a protective layer together with hyaluronic acid that encourage also a very good balance of the tissue of vaginal mucosa, and lactic acid to restore pH. It is a product that gives relief from vaginal infection thanks to the presence of chlorhexidine that effectively fights the infection. It can be used in case of vaginal irritation, burning, bad smell and itching, restore the pH, and recommended in post-surgical wound healing, because the presence of the chlorhexidine dihydrochloride and sodium hyaluronate creates a positive environment to regenerate, to cicatrize the mucosa after surgery. Suggestion for use, one ovule per day before sleeping, of course, for 7 days, or according to the medical advice. It is an example of cross-selling for vaginal infection when you have a customer in your pharmacy that asks for something to treat vaginal infection. You can suggest a cleanser that, basing on the typology, on the age, could be the anti-odor, the pronym, or for girls, the vaginal douche, and the treatment also with vaginal ovules, Dermoxenbacter. Second field, vaginal dryness. Vaginal dryness, it is known medically as atrophic vaginitis, and it is recognized as an insufficient moisture of the vaginal walls. So the body naturally produces a thin layer of moisture to lubricate the vagina, but in certain cases, this production is very weak or absent. Take care, because everyone thinks that vaginal dryness is something that happens in menopause, but around even 17% of women in fertile age, aged 18-50, experience problems with vaginal dryness before the menopause takes place, because of stress, because of abuse of antibiotics, because of use of tight, intimate clothes. It is another food for thoughts. The number of post-menopausal women, so the number of women with vaginal dryness, this is certain by physiological facts, increase from 1998 to 2025 from 500 million to 1,100 billion. So you have a lot of people with vaginal dryness, and we need to take care of them, because women after 50 years are, of course, sexually active. Pregnancy is not a fact anymore, but sexual activity is still present, and vaginal dryness creates problems because create pain during sexual intercourse. So we manage the vaginal dryness with a cleanser very rich in emollient moisturizing action derived from lotus flower, baobab and so palmetto, aloe vera and prebiotic. Suggested the menopause in case of vaginal dryness and for women with itching and frequent redness. Then we have a vaginal gel, protettivo, Dermoxen protettivo, water-based intimate gel in case of sexual vaginal dryness. It guarantees a long-lasting lubricant action to improve the sexual intercourse. It could be used directly in order to encourage sexual intercourse. It is formulated with hyaluronic acid, panthenol, and extract of Agnus castus. We have also the solution to moisturize the vagina in ovules, thanks to Dermoxen Hydra, because some women prefer the gel, but some women prefer the ovules. So it is another kind of example of specification, of specialization of Dermoxen. It is a product formulated with two vitamins, hyaluronic acid and aloe vera.
helps to relieve from vaginal dryness, ideally menopause, and to prevent the dyspareunia, the pain during sexual intercourse. A special indication is the treatment during chemo and radiotherapy. People that suffer from cancer practice this kind of therapy that create as a side effects, unfortunately, also dryness of the skin, but also dryness at the vagina. So we can treat this dryness with Dermoxen Hydra vaginal ovules. The treatment is one ovule per day before sleeping for 40 days in case of menopause. In case of radio, is the same treatment. For the dryness during menopause, we suggest a monthly treatment. We have also another medical device, Dermoxen Vitexil. It is a gel with 7 monodose applicators that directly goes into the vagina and thanks to the presence of high molecular hyaluronic acid is able to link the water and naturally moisturize vagina. It is an example of cross-selling in vaginal dryness, cleanser, gel protectivo, and Dermoxen Hydra ovules or Dermoxen Vitexil as medical device. The diamond of our line, Dermoxen Lenitiva, a natural product patented formula that immediately stops itching in a very natural way. It gives immediate and long-lasting relief. Repeated use during the day has not contraindication because it is free from cortisone, anesthetic. It is a parfum-free product. You can use it in pregnancy, breastfeeding, in case of itching, of dermatological use also. It is a very strong product. Formulated with red Chinese pepper, avenantramide, jojoba oil, and vitamin C. We demonstrate through in vitro tests the anti-inflammatory power of this product. And we have, firstly, on a cosmetic product, a lot of clinical trial that ensure you the efficacy of the product. This is a trial that we performed against a cortisonic cream. And in red, you see the results of Dermoxen Lenitiva. We achieve the same reduction of itching in comparison of the cortisonic. I prefer to use a natural cream instead of a cortisonic cream to treat itching. In addition, Dermoxen Lenitiva improved the intimate comfort better than the cortisonic cream and improved the quality of sexual intercourse better than cortisonic cream. So Dermoxen Lenitiva treat better, loyalize better, sales better in your pharmacy against the drug. This is another trial in which we demonstrate that the treatment with only drug give relief after 24 hours only for 49%. But with the association with Dermoxen Lenitiva, we achieve a satisfaction of the 74% in order to relieve the symptomatology of itching during vulvovaginal candidiasis. So this is also the cross-selling with drug. Okay, physician prescribed a fluconazole, you can suggest the association with Dermoxen Lenitiva or with Dermoxen Pronim, for example. So you have a lot of tools with Dermoxen to increase the sales. Last product, Hemopran. It is a product to take care of hemorrhoids. It is another medical device formulated with Aesculus hippocastanum, Ruscus amamelis, that is an astringent, and aloe vera. It is another product that works immediately at the core of the problem. Because the problem of hemorrhoids is microcirculation. So we have to fight microcirculation impairment and symptomatology. While the drug fight the cortisonic or anesthetic rectal cream, fight only the symptomatology. While with Hemopran, you have a natural products that fight the problem and the symptomatology immediately. Without cortisone, without antihistaminics,
with gentle refreshing action that fight itching also. Okay, last quote, I have finished. The brain, if you grow it, it works. If you let him go and retire him, he's going to get weaker. Its plasticity is formidable. That's why you have to keep thinking, to keep improving in your life, day by day. Improve yourself starts from improve yourself. Thank you for attention. Fale minderit for your attention. I have finished, Irena. Sorry. Gjatë prezantimit të Davides, nuk e di nëse se keni ndonjë pyetje lidhur me to. Në chat, a kemi ndonjë pyetje? Okay. No questions. So, Davide, thank you very much for your presentation. We hope to see you live next time. Thank you. Thank you. Absolutely. Bye-bye. Looking forward to see you. Bye-bye. Thank you, everyone. I thash Davides që shpresoj që herën tjetër ta kemi këtu live, shpresoj që këto rregullat e Covidit të na ishin sa më shpejt, kështu që herën tjetër të shihemi në sallë që ta ndjejmë tamam atë ndjesinë që të jep prezenca gjatë prezantimit. Faleminderit të dashur miq, farmacista dhe teknik të farmacisë. Kam direkt natësinë të taftoj këtu tash me ne profesor Shai Bytysi. Profesor i lëndëve të marketingut dhe metodologjisë kërkimore në disa universitete, profesor dhe dekan në kolegjin AAB, profesor i angazhuar në Universitetin Shtetëror të Tetovës në nivelin master, profesor në Universitetin Aleksandër Mosheu në Durrës në nivelin master, pronar i kompanisë konsulenca, udhëhec dhe formues i disa sektoreve për trajnime të disa kompanive tregtare në Kosovë, trajner i trajnerve, me modulin shkatsit prezentuese për trajner për agjensin evropiane të rindërtimit. Vlerësues i certifikuar për padunshmëri, ekspert ekonomiko-financiar, zonja dhe zëtëri, më lejoni taftoj në skenë zëtëri Praev Shaev Bëtysi. Një aplauz për profesor Shaevi. Faleminderit. Shkatsime të pasë. A mund me qikë këto mas pare? Ok. Mirë është. Atëre, të nderuar pjesëmarrës, ndjekës të webinarit si të bësh barnëtorën tënde të suksesshme. Pasi që nga parafalsit e mi, është zhvilluar rëndësin e mbajtjes së këtij seminari, atër radhët e kone do të përqendrohna ekskluzivisht tek studimi i tregut farmaceutik, i cili është një treg, po aq sfidus me të gjitha të tregjet tjera. Themi pse është sfidus edhe është shumë i vështirë, sepse një treg ku nuk parashikohen të ardhar financiare për blerje të një produkti të cilet nuk është i dëshiruar shpash i domosdoshëm, atër është edhe shumë vështirë që të përcjellsh e curinë e tregjit të farmaceutik në nivel vendi ose rajoni apo edhe më gjerë. Studimi i tregut farmaceutik ka të bëj me sfidat e një udhëheci apo një pike shitjes të një pike të cilat është preferuar dikon, po të cilat ka kosto. Kur ka kosto, edhe nuk mujmë definu në mënyrë të saktë edhe vendosjes e një çmimit. Sepse paraqiten disa faktor kur ne dëshirojmë me bënë studim tregut. Një ndër faktorët kryesor e kemi edhe vendosjen e objektiva. Çdo pikë shitjes të një barnatore nuk i ka objektivat e njëjta, sepse nuk është formuar njësoj, nuk është me një vend të njëjt, mirë po ka edhe sfidus tjetër. Për këtë arsye, duhet të vendoset
edhe një planifikim ose një plan para prak se çfarë duhet me bëhe. Në disa raste, apo në disa regione, apo disa komuna, ndëgjojmë se i kanë marë për si për barnat më elementare. Aja qka është nga njerë falas dhe qka kërkohet shumë e ko, është një sfid për menagjerët ose për shqitësit e pikave. Zakonisht njerëzit nuk mujnë me prit ditë të tëra për një bari ose për një laqë, sepse smuja nuk pret, dëshëron që atë për atë me marë. Edhe zakonisht në këto raste neve na bëhet një kalablak ose një gush, edhe një paknatësit e pacientëve. Asnjëri prej këtyre të cilët vinë me marë një bari më lirë dhe apo falas, nuk është me dëshirën e vetë që vije me prit në radhë, po që ishtin diçka, është një nevoj, është një kërkes, dhe të gjitha këto kërkesa janë emergjente. Në tregjet tjera, është shumë letë me menaxhue dhe me bo kërkime, sepse planifikohet kur njerëzit i morën të ardhat personale dhe fillojnë me bo lëshime ose reklamat të ndryshme. Këtë treg, është një treg shumë specifik dhe me domethënie. Pse është treg specifik? Është treg specifik se këtë treg nuk dëshiron, a dëshiron me ble, apo ki dëshirë, po duhet pa tjetër të blesh. Për këtë arsye, duhet ne me ditë se çfarë ne duhet me planifiku për para. Të nderuar ndjekës të webinarit, si cili prej neve, çfarë do të qohë pike që ka, 2, 3 ose 4, vepëron në një region, apo se në tërë regionin, duhet me bo një planifikim. Planifikimin varësisht bëhet si pas kapaciteteve edhe si pas nevojave. Me planifikim, ne vazhdimisht duhet me paraqit apo me definuem. Qfar po dëshiroj me bëhe, ka dëshiroj me që piken e shqitjes, cilat janë aktivitetet reale të cilat na muna mi bëhe, në një ko, në një vend ose një mundësi. Shpesh, tregën farmaceutik, i paraqesin kur ka edhe qëmime të shumë shtrejta edhe në dyqane tjera, thonë problem sikur se me qenë në apotek ose në barnatore. Mirë po, nuk pe kanë, nuk e marrën e konsiderat, sepse një bari ose një ilaç nuk shitet për çdo ditë. Mundo që shitet ose pritet në rafte në një kohë të caktuar derisa të bëhet realizimi. Shpesh, te planifikimi kemi kur në klientela ose pacientët janë mësu me një produkt, janë mësu me një ilaç, të cilët e ka shkruar dikur një mjek ose një kompani farmaceutike e ka prun në Kosovë dhe ai e ka atë bindje se vetëm ai produkt ose ai ilaç duhet të jetë. Neve duhet me bëni një planifikim për me siguru një ekzistencë të barnatorës tonë. Pika të shqitjes, barnatorët tona, ne duhet me planifiku se po ngarkohem me tatimin fitim, po ngarkohem me tatimin pron, po ngarkohem me qerat të cilat nuk janë shumë të lira, sepse nuk mundet me marrë një vend në periferi, kur në qendrë ose afër spitaleve ekzistojnë mundësia e blerës më shumëti. Shpesh, shitësit e barnave duhet të njohin produktin në themel, jo vetëm për me bërë një përshkrim të cilat e ka dhonë dikush tjetër, mi po duhet që ai produkt në të jetë i mirëfillt edhe për me paraqitur si pas kërkesave të tregut. Në treg, neve na paraqiten shumë kërkesa, jo kërkesa të cilat barnatorët ose pikat të shqitjes i afërojnë, po kërkesa të cilat paraqiten në çdo moment të cilat nuk janë ka njerë të parashikura ose të paramenduara për një kohë të caktuar. Na duhet me paraqitur qëllimin, qysh me arrit qëllimin, çdo ndërmarje, çdo pikë shitjes, nuk e ka vetëm qëllimin e shitjes, ka qëllimin për me bë emër, ka qëllimin e mirëfillt, ka qëllimin e këshillues, ka qëllimin të cilat të ketë një mirëqenje sociale tek audienca. Një planifikim që ju e bëni, ju e paraqitni në një letër, dëshironi me ditë, se çfarë do të bëhet me barnatorën e juve për 3 muaj të ardhshëm, çfarë do të bëhet për 6, çfarë do të bëhet 3 muajorën e tretë apo 3 muajorën e katërt. Mund të thotë një planifikim
Nuk varë vesh për një planifikimi afat shkur që ne e qumë një planifikim si pas një njarjes, një sezonës, 6 mujore se vjetor, po mund të bëtë një planifikim që mund të jetë edhe 5 vite apo dhe më shumë. Ashtë një drejtim të cilet ne i paraqesim aktivitetet që janë të nevajshme për me realizu qëllimin ose përfundimin e dëshiruar. Tregi mamë sfidus. Në çdo tregë tjera, është tregë farmacotek. Shtrohet pyetja pse? Klientela e ka fokusuar në kokë se fitimi më i madhë është e barnat. Po, nuk e marrin parasysh se çatë fitim, ose çatë mashë e fitojnë, se si mund të nxjerrim. Sot, një barnatore, një ndërmarrje farmacotike, apo një ndërmarrje të cilët mirët me shpërndarjen e këtyre gjanave, mund të sfidohet me sfidat të ndryshme. Dhe një, e kom paraqitur tregën ilegal. Si kishu mujt me identifiku tregën ilegal? Barnat nuk vjen në Kosovë me shlipera, me vapore, me anije, po mund vjen edhe me çantat vogla. Edhe, në çdo kufi, mundet më fut një treg ose një produkt ilegal në Kosovë, mundet më shqit edhe me papa banderola, mund të me shqit edhe në format të ndryshme, mirë po të cilët nuk i kanë standardet. Dhe tashtë, një firmë të cilët është e regjistruar në Kosovë, e ka që duhet të mi pagu të gjitha, atër me rënë njona me tjetërën nuk po mundet me qenë konkurencë. Qka na duhet me bëhe? Na nuk jemi spektar. Po, ne jemi spektator të ngjarjeve, sepse po ndeshet drejt për drejti mirëqenja e firmës tonë dhe mirëqenja socialet popullatës. Shumë barnatore, shumë të tjerat, kanë një konkurencë jo lejale, ku posë pozoj një mjek, ose një ordinancë mjekësore, e ka brapa vetës një frigorifer të cilët janë të vendosra ilaqet ose barnat të cilët të mundet mi paracitur. Në disa shqitore, pompat benzines, produkte ushqimore, e tjera, tjera, mojnë disa kapsula për kokë dhimbje, përsh e tjera tjera, të cilat shiten pa një licencë ose pa një ofërus, të cilat është i përgjithshëm edhe është i licencuar. Shpesh në treg, si konkurencë jo lojale, mund të bëhen 2-3 firma, të cilat kanë një monopol për produktet të caktuar dhe e bojnë një monopol të qmimeve ose të produkteve, për shkak që një barnatore nuk mundet mi u bo konkurencë një firme farmaceutike të cilët dëshiron për me shqit. Në treg, ne balafaqohem ka njëherë kur klientet ose pacientet tonë vinë jo me parët e planifikuara sa kanë me argjit për një smuj. Asë njën e prej neve nuk e dim kur dhe të smuemi. Asë njën e prej neve nuk e dim se sa kushtojnë barnat, edhe nuk e dim se me cilat barna ne do të qkojmë. Në këtë rast, çdo klient, para se me marë tek na një ilaq, ka mundësi që ai ka kaluar në për 3-4-5 barnatore dhe e merë qmimet. Qmimet mund të lujnë edhe me centa. Mirë po, kur është një qmim, jo i plot, po së pozaj 5 euro 99, atërë të klientit të x-i ku marë më lirë se sa të te. Si sfid e tregut farmacotik është balancimi i kërkesës dhe ofertës. Shpesh në treg, në një situatë të caktuar, nuk jemi në gjendje oferta të cilët vije ose kërkohet për një ngjarje, për një smuj, për një pandemi, për një rast, nuk mundet të mbulojmë në një kohë të caktuar. Sepse edhe na nuk kemi planifikuar që në një popullat do të vije një pandemi, do të vije një grip sezonal ose tjera. Mas një kohë, 3-4 ditë, një javë ose më tepër, ne pregaditëm. Në këtë rast, kemi raste kur kërkesa e te kalon ofertën. Është kërkesa më e madhe, ndërsa oferta është më e vogël. Në këtë rast, barnatorët ose pikat shqitjes balafaqohen me sfida, sepse në gjendje normale,
ju i paguni njerëzit të cilët punojnë në një standard. Mi po kur bëhet kërkesa e madhe, duhet të shtohet ndoshta edhe shërbime ndaj klientëve. Në këtë rast, na paraqiten që ne duhet me prit në radhë në një kohë pandemie si që sot, ose duke menuar se çfarë me bëhet. Në një situatë të tillë, shpeshherë kur kërkesa është më e madhe se oferta, edhe produktet të cilat ne jemi përgatitur për një rast të caktuar harxhohen. Edhe njerëzit aty vinë me rekomandim me ble, rekomandim nga mjeku, nga dentisti, nga dikush tjetër, dhe ne si farmaceutik ne e dim se çfarë duhet mi dhon, cilin produkt zaventsus ose të përafër, sepse nga njerë edhe produkte të cilat mirët me rekomand, nuk janë ndoshta nivelit të cilat një barnatore ose një shitës i një më mirë edhe jep zavendësimin e tyre edhe menren klientele ato të au, po pse po ma bon mu këte. Jo pse na dëshiroj me shitë ndoshta qatë produkt. Po, si cilin nga ne e njohëm produktin se qëfar mundësi mund të kep ose qëfar efektet të kep. Në shumicën e barnatoreve, apo spotëm 100%, kemi parë që janë njerëz me setër, ose me një karakter, me një profesion shumë të mirë, ku para se me dhoni ilaçin ose barnën, e ozojnë klientin, për kënë do të marsh, sa vite i kohë, a ka pas alergji, a ka qenë kështu, apo ka qenë kështu, edhe me pas i rekomandon dhe e bën një përshkrim të barit. Se po gjerë kjo, sepse po dëshiron që shqici me qenë me pas një mardhonje mirëbesimi me ata të cilët e blenë ose të cilët i afrohen. Shtrohet pyetja, po qysh na duhet me marrë këte? Qysh mund të marrëm këto shënime për klientelën tonë? Asnjë banatore, asnjë pikë shqitjes të barnave, ne nga njerë nuk e kemi klientelën e përhershme. Na ndryshon klientela. Nuk e kemi një klientel të cilët në vazhdimësi në fund të muajit ose në fillim të muajit na blen. Edhe në qofë se kemi, janë të pakt. Sepse njerëzit i ndryshojnë blerjet nga një barnator në barnatore tjera. Unë asë njëherë, ndoshta nuk më ka rohe shumë, të shikojnë për barnatore të cilët kanë zbritje të barnit. Kjo nuk do me thonë që a dhe barit që ju do të bëni zbritjen, është i kategorisë 2, është i kategorisë 3, është ofër skadences, etjera, etjera, apo nuk e ka, nuk e përmbush një kriter të cilët e ka dhonë mjeki, ose një kriter të cilët mund të luftojnë një smundje. Mi për këto zbritje mund të kemi që ne t'i afrojmë klientelën tonë dhe t'i afrojmë më të mirën të mëshme, të jemë të besushëm për te. Mirë po, shpesher kemi edhe roste kur kërkesa është me modhe së oferta. Na, në gjdo ko, po dëshirojmë ose stafi jonë mbetet i përhershëm. Ne nuk mund të themi, ua, sot nuk kemi punë dhe sot ty duhet më të largu për punës. Ose për dy ndrimeve me bo një ndrim, nuk mund të abojmë. Shpenzimet fikse, pa marë parasysh, a kemi punë, a s'kemi punë, ne kena mi paguë. Mirë po, në qovë se tash ne duhet mi paguë ata, atër ne temi mirë. Qka ndodhë kur ka me pak kërkesë? Ne kemi në barnatore, ka sa dush punë, për një, për dë, sepse në vazhdimësi duhet mi përcjellë raftet, duhet mi shiku stoqët. Mirë po, në qovë se ne marëm, ose mendojmë, qka me bo në këtë rast kur kërkesa ka ra? Shpesh, në këto raste, kur punon një punëtor, ose staf i vogël, edhe vije klientela, ose pacienti, qoftë për vetë vetën, ose për familjarët e vetë me blinë, është njës i mirë i produkteve, sepse në leme kuptu se aje ka përdorë dhe me para. Edhe aje dhe saksisht tabletat, ngjyrën e paketimit, formën e paketimit, etjera, etjera, dhe thëtë, unë e du vetëm këte. Për me pas, ose për me pas një kërkim tregut, ose informacion për klientët tonë, ju ndoshta, peqes në fushin e përgjeshme,
kur bleni me ndonjë supermarket, edhe ju kërkon, a keni kartën e lojalitetit? Nga aspekti e një klientit të përgjithshëm, themi, ne po përfitoshëm vetëm një zbritje. Mirë po, te farmaci, tregu farmaceutik, nevojitet për këto arsye. Kur në qovë se unë e vi edhe e marë një produkt, një bari të kjo, po du me pas një kartë lojalitetit. Unë jep dhonat e mija, emrin bi emrin, datë lindjen, epi dhonat e mija personale, dhe që ato futën në kompjuterin e barnatorës ose pikës shqitjes. Dhe gjdo është blerje që të ta bëj në vazhdimësi, edhe skanohet ajo, edhe paraqitet saksisht me çfarë barna mirët. Edhe përmbohet mua, për klientët e me, bëhet një databazë e kërkime me çfarë përmbohet. Për marë një shembol. Në qoftë se shembol e i përcilon klientët tonë këtë formë. Edhe e shikojmë se një klient ka marë një bari të caktuar. Dhe ai bari të caktuar zhatë një vetë ose dy vite, edhe neve tash në largohet pej tregot. Tani ne duhet me njëftue klientelen se të njëtën bari që ke pasur, neve në ka arë me një fuqi ose me një efekt shumë të mirë se tjetër. Që kjo? Nuk është vetëm klientela juve mi besu për 5%, 3% me lirë bënës, po që ju mi pas informatat për klientelen e juve. Kur shamon, është një klientel e përhershme të cilët blenë vazhdimësi të kjo dhe mungon një kohë të gjatë, zakonisht kompjuteri se që keni logaritur, ja dërgon një mesaj, i thotë, ju lutemi, ne kemi prukë te, ose për një ditëlindje, ose për diçka, ju dëshironit me lidhë klientelin e ju me juve. Si cilja ndërmarje, si cilja pikëshqitje, si cilja barnatore i ka objektivat e veta. Nuk mujna me kupjue një barnatore me barnatoren tjetër, edhe në qovë se një person, ose një firmë, ose një ndërmarje, ka disa pika shqitjes ose disa barnatore, nuk e kanë të njëjtin objektiv. Ndoshta një pik ose një barnatore, ka konkurencë më shumëti. Ajo si objektiv e ka vetëm për me ekzistu në treg, me bo emër për një periudhë të caktuar kohore. Ekzistenca në treg nuk dhe me thonë që aj ose aja pik me punu me humbja, po në vazhdimësi aja dëshron me qenë në treg, me qenë konkurencë, po mos më shue. Në këtë rast, disa ndërmarje ose disa pika kanë bo emër. Njifet në të gjithë spektin e popullatës dhe ati intereson jo vetëm me ekzistuar në treg, i ka mbulu shpenzimet e tregut, tash dëshiron me shqit më shumë. Në bos shqitjes e cakton një marsh të vetën. Asnjëherë ne nuk mund të kënaqemi me shqitjen e sodit, sepse ne themi shqitimi vëllimit të shqitjes. Në qovë se ne shesëm sa kemi shqit dje dhe sa kemi shqit par dje, dhe tjetëri shetë më shumë së sona, na do me thonë kemi metë mrapa të tjerët që ka ne e që në zhvillue. Për këtë arsye, si objektive planifikimi në tregën farmaceutik, është shtimi vëllimit të shqitjes edhe në për tregjet egzistuse. Tregj egzistus, me pajis me barna treja. Shpesh e sho që tregë farmaceutik, disa ndërmore nuk kanë veç barna, po kanë edhe produkte tjera të cilat i inovojitet për kozmetik, ose më bërdor një rast tjetër, shkon klienteli edhe për me morë këshila ose shërbime. Tani, po shtohet shqitjet në tregjet ekzistuese, qoft me konsultime, qoft me shërbime, qoft me konsultat të ndryshme. Nëse, si objekt i planifikimit e kemi vëllimin, shqimin e vëllimit shqitjes, popullata në vazhdimësi, po zhvillohet, po ndërtojnë objekte të reja, po krijojnë standarde të reja. Shpesh, pikat e shqitjes të produkteve ushqimore, shkojnë aty ku ka popullat. Se mos me shkue edhe me mendue, qëfar unë e dohet me bo, kur kemi mbi 500 popullat, 500 banorë të një popullatës. A duhet a kemi dhe një banator atë për një kamp, ose për një kampos të një ndërtese. Shpesh, qëllimi jonë është gjithmonë murit me zhvillu tregjet të reja,
trece treia, nu kriot pa kërkem. Nuk dëshiroj me hap diçka edhe nesër mi rapishman. Shumë ma vështir është me mojt një tregj, sepse me hap tregën e ri. Po në qëpëse nuk dim, ne me hap tregon, edhe pej tregët ton nuk dim me mojt, klientela jon kalon të konkurenca jon. Shpesh, shohë në bashk bisedim me shumë njerës kur bëj kërkime, e përmenin emrin e shqicit, emrin e pronarit, emrin e firmes, sepse e ka bo një imeq, ka bo një emr. Tani e ka fitu një besueshmëri për çato produkte. Barnat nuk blenë veç pse po kam dëshirë, pse ju ka tek dikuj, pse dëshiron me pi në një bari, sepse pjedem krytë. Ato duhet të bëhet nga një përdëshmëri edhe nga rekomandimet. Tani na duhet me vazhdimisht mos më knoq veç me shqitjet edhe mos më nejt vetëm në objekt, sepse o shumë logjike, kur hin klientu në barnatore, a i ku me ble, po qysh me bëhe që nga konkurenca jon me marë klientin me futë mrena. O shumë let me shqit ndoshta një produkt, një bari, mund t'ja marëm 10 centi ma shtrejt, mund t'ja marëm 50 centi ma shtrejt, edhe mund t'knoqëm ndoshta me një pazar ditor, mund t'knoqëm me shqitjen e një vlimit të caktuar të barnave. Mirë po, nuk dohet me thonë që unë sët e kryta misionin tem, unë e bona pare, po sa kemi mujt me rujt besueshmërin ose sa me qenë lojal ndaj konsumatorit. Më mirë të shesëm një bari, një ilaq, varësish nga fitimi, margja jonë edhe shërbimet tona, sepse mi a gjithë ditën e me marë pak më shtrejt edhe me hub konsumatorin të ashme. Tone me logarit, asë një konsumator nuk e mbon informacionën në një barit ose një ilaqi për vete. Ai ka njëherë me krenari të regon se një bari ose një ilaqi qëfar efekti ka pasur, të kush që ka ble dhe qëfar forme mund të ketë. Ndoshta, ju që më po më përcjelni, e tone shumë letë e kin nga aspekti të orek me fol, me bo një kërkem. Osh shumë shtirë e di që me shqit. Mirë po, menagjerat e mirë arin që me shqit edhe akull njerëzve të cilët jetoj në vendet e ftofta. Qysh mundet me bo këte? Osh mundet me bo shumë letë. Kur ju e kini një ekip të mirë, ekipi nuk dëshiron vetëm i fol një bosheshje, mirë po dëshiron me aspigue, me fol. Shpesher në përvojën te me thonë, më ka shnosh me fjallë, më ka shnosh me këshilë, unë shkoj këshilonat të kjo ekip. Atërë, për mi shqit një klientit, një pacientit, edhe pse aje një shumë mirë produktin, o është një ekip i mirë. Në kokën e njerëzve, fokusohet ndoshta produktet e para 10 viteve, ose para 20 viteve. Para 20 viteve, ose para luftës, klientet të cilat sot dikini, janë 60 vjeqarë. Para luftës kanë qenë 35 vjeqarë, dhe ju ka fokusua një emër një produktit. Dhe atë emër që ati produktit është shumë shtirë me jetë. Qëfar duhet me bo? Ekipi mirë duhet me tregu se duhet me shku në proces, duhet me jaspegu në thelë se ka evolu tregi i barnave. Shpesh, ekipët të cilët janë në barnatore, edhe pëse kanë përvoj, shpesher për një bari specifik i inovitet bërja një telefonatës, e thirë dikend. Mëndone që ekipin e mirë të aparacit një bodh për bodh me klientelen, të jetë njës i mirë i rëthonave dhe njës i mirë i produkteve. Këshillimet të cilët i morin të kjo për produktet, është shumë me rëndësi. Pse është me rëndësi? Sepse gjatë bashkëbisedimit dhe me kartelin e lojalitetit, po merti dhona për gjendjen e personit. Sepse ato e mund bashkëbisedohet, për kënë për mërë këte, qëfar moshë është, a ka përdur këte ose këte, dhe ekipi ju dohet me qenë një njësi mirë i situatës në treg dhe tregut në përgjësi. Mirë po, kur ne e shesëm një produkt, nuk e shesëm produktin edhe mja marë përët.
Para prakisht ne marrim informata, ne jem shitësi. Ne nuk jemi ai të cilët në barnatore e i thot vetit, unë jam edhe s'ka tjerë. Ne marrim nga shitja e barnave, për në gjithër nërë edhe nga furnizimi i tyre. Njetën e përdyshme, e shikojmë që për para se me shit një barë, për para se me furnizu me ilaçe të ndryshme, ne e marrim informata. Informatat e marrim për para blerjes së një shërbimit. Shpesh, personat të cilët bojnë kërkimet e tregot në tregën farmaceutik, i kanë informacione se çka po bëhet në rajon, çfarë po veprohet, me cilat barna duhet mi bëhe, dhe kështu ne para prakesh i marrim këto të dhona. Një tjetër gjë është ku neve na vije situata dytë kur klienti na vije për me ble produktin. Këtë produkt është procesi i shërbimeve. Ne fillojmë bashkë bisedu me te dhe mi aspegu gjërat. Mirë po, një proces i bashkëpunimit nuk duhet me përfundu vetëm me shqitin e produktit. Nuk thonë vetëm për produktet e zakonshme, po për disa produkte ose ilaçe apo bana, të cilët duhet me trajtue një pacient për një kohë të gjatë. Procesi i shqitjes nuk duhet me përfundu veç me amartë parët, po duhet me shikua dhe pas konsumimit produktet e shërbimeve, duhet më lidhë. Ajë të cilët e ka shqit barnatore, ajë është produkti ti. E ka dhonë dikush një rekomandim, dhe në basë që ati rekomandimit ka shkue. Ku është të sfida? Ju e kini vrese mjekët, pa ndo një anem të keqës, nga njerë nga ngutia shkrujnë keqë. Si klient, unë nga njerë nuk mui me ledzu edhe nuk mui miron fije qëfar ka shkruhe, po ndoshta edhe një shqitës, një barnatorës e ka probleme dhe deshifru shkrimin e tina. Tutash është një sfidë dhe qatë barët të cilët e kalon, duhet që ndërko në qovë se nuk është i sigur të më konsultu me dikon gjatë procesi shërbimeve. E kërëtëm këtë proces, e kemi dhonë barin. Në bare, mund shkruun që edhe emri të kushe ka blerë, sepse mund të alëshojmë një kopën shërbimit, e me qatë kopën shërbimit, ne duhet me dhonë një arsye shmëri të produktit. Nuk dëshirojmë që produkti jonë më hurë, nuk dëshirojmë që produkti me jonë me ndiku negativisht, po dëshirojmë që qaj produktor pas konsumimit me ble prapë dhe prapë. Ju një jetën e përdishme, kini përvoja të mëdhaja gjatë shqitjes. Edhe disa barna vjen me një rekomandim të mjekit përkatës. E shikoni, edhe filloni me bashkë bisedu me qatë të rekomandim. Një tjetër gjo, kemi kur një bari është i përdetëshëm, edhe vje i thotë farmacistit, unë e kam këtë problem, e kam këtë pik, e kam këtë dhimbje, kam kështu dhe kam kështu, dhe disa bana lejohen me rekomandimin e farmacistit, dhe ja përshkruan ose ja e. Mirë po, ka raste të tjera, kur klienti vija në barnatore, nuk ka asë udhëzim të mjekut, s'ka asë rekomandim të një mjekit përkatës, asë farmacistit, edhe thëtë, unë e pedu që të bari, se më ka thonë dikush që ka provu për para. Po, ne nuk e dim kush është ai dikushi, nuk e dim qëfar ka ndikue. Ose në qovë se ka përvuaj vetë në një kohë të caktuar, para disa viteve, shëndeti ti ka qenë shumë i mirë dhe shëndeti e dikuj me dikën tjetër dalon. Për këtë arsye, preferohet që pa një rekomandim të një mjekit përkatës, mës mi shqit pacientit barna. Mirë po, pacientin nga njerë e ka një vetë besed. Mua e para një vitim ka bo hajrë, më ka shyrua që kë bari, unë e du që te. Në këtë rast, na duhet me bo kërkime se me dëvërtet, qëfar është ai barit të cilët ati ju ka fokusua në kokë. Mi po tani, na duhet me spjegua me dëvërtet, qka është analiza tregut. Shpesher ka njerë kërkime, mund të quajmë, ose mund të marëm në konsiderat, ku ne zhvillojmë një bashkë bisedim me atë të cilët ka nevojë. Si je, ku po të dhem, çfar ke përdorë. Këto janë të pyturit, nuk është një kërkim i tregut i mërfelt.
sepse kërkime duhet të bëhen në formë formale për një çështje, për një problem, për një zëvendësues të atij problemit, sepse personat e ndryshëm kanë probleme të ndryshëm. Na duhet me bë kërkimin e tregut, të bëjmë vëzhgime të ndryshme, të testojmë produkte dhe shërbime të veçanta. Nuk duhet vetëm me shit, po duhet edhe me afru shërbime, të parashikojmë mbi shitjet në zonat të ndryshme. Ndoshta e kemi me një zonë, me një pikë, menaxherin më të suksesshëm të shitjet të barna dhe nuk ka ndonjë efekt, sepse e ka pikën e shitjes ku nuk i përshtatet. Ndërsa, me një vend tjetër ku nuk ka konkurencë dhe është afër spitalit, ka një shitje edhe pse nuk e kemi menaxherin me zotin. Na duhet tash me bë kërkimet veçanta dhe me parashikue edhe me matë vëllimin e shitjeve, ndoshta për një bashkëbisedim, për një reklam, për një formë publiciteti, për një trajtim e tjera. Detyrë e kërkimet marketingit është me depërtue brenda të qëndrimet, atyre që e blejnë dhe atyre të cilët e kanë nevojë. Në disa raste, blerjet janë të pa planifikuar. Asë nuk po caktojmë para, pas nuk dëshirojmë do një herë edhe me dhonë para, ku neve nuk në novitet. Me qenë se nuk e kemi një fund të ndarë gjithmonë për barna, gjithmonë blerja këtyre barnave është në ditët të cilët ne kemi nevojë. Patëm apo s'patëm para, nevoja është krijuar. Në ditën e sotit, kërkimet e marketingit bojnë një evolim dhe është bërë një industri me vetëm mjaftit impruse, po nuk është diçka e thjeshtë, nuk është diçka të cilët ne themi, unë e këmë bojnë një herë edhe nuk e bojnë më. Pasi, të gjithë jemi në proces, edhe shëndetin njerëzve është në proces dhe ndryshon në vazhdimësi, atër ne duhet me bojnë kërkimet të vazhdushme. Asë njëherë më smi thonë stop një kërkimit të caktuar. Shpesh, në kuadër të planifikimeve, ne bëjmë plane. Ne bëjmë plane për një produkt. Ne bëjmë plane për një pikë shitjes. Ne bëjmë plane për një lokacion. Ne bëjmë plane për një proces. Të cilët neve në novitet me këshyrë se qëfar kena me vendos aktivitetet dhe aksion në tregën e vendit dhe atë të kusinojnë. Mirë po themi, po dëshrojna me bo një plan. Plani i marketingit nuk është i tjeshtë. Është një plan të cilat shkon në disa hapa. Në studimin tonë të cilat kemi asër, kemi nga 6 dherë në 8 faza ose hapa. Po dëshrojnë me bo një plan të marketingot për X pikën shqitjes, po dëshrojmë me bo për këtë produkt, po dëshrojmë me bo për këte dhe për këte. Neve në novitët të adim mas pari, kush është aja kompani, kush është aja pikë shqitjes, me po një përshkrim në total të firmes, për arsye se, na nuk jemi të vetëmit në një region që shesëm, kemi edhe konkurencë të shumëta, na duhet me ditë, në atë komunë, në atë regionë, çfarë na duhet me bë, na duhet me kryer analizën e situatës marketing, që ndikohen nga faktorët të jashtëm dhe faktorët e brendshëm. Faktorët e jashtëm, firma jonë pa tjetër është që duhet me pas informacione. Sa kene me pagu për tatimin pronë, sa kene me pagu qirat, çfarë e kemi konkurencen, çfarë e kemi klientelën tonë, çfarë e kemi ndërmjetësuesit, çfarë e kemi agentët e shitjes. Kur ne e kryjmë situatën, analizën e situatës marketing, shkojmë dhe e mosëm pikën shitjes tonë, ku i ka pikat e forta dhe ku i ka kërcënimet, ku janë fuqit dhe ku janë dobësit, çfarë na duhet me përmisue sot dhe çfarë të ardhmen, cilët janë faktorët të cilët na mund t'i kontrollojmë dhe cilët janë faktorët të cilët na duhet t'i përmisojmë. Sicilia ndërmarrje, sicilia pikë shitjes e ka qëllimin e vetë, i ka dhe objektivat. Objektivat janë të lidhra ngusht me pikën e shqitjes ose me ndërmarin. Nuk mund të i kemi të ndryshme. Po e bënëm të ndryshme, atëre ne kene me dështue. Në gjdo lami, mund bëjmë strategji të marketingot. Problemi është këto, të me bëni strategji, kur ti do t'jesh i gatshëm gjdo kohë,
Në çdo moment për me paraqit. Mund do që strategia marketingut të këtë treg mund të ndryshon ka njerë dhe kajen komplet. Sepse nuk po mbarëm ne vetëm nga na që ka muj me bo, po që ka të tjere të shërojmë prej neve. Na do të me bo një plan akcionet, veprimet, ku për çdo veprim, për çdo gjo, na do të me ditë kohën, vendin, njerëzit, barnat, furnitorët, blersit, e tjera që do të ishti ne në planin akcioneve. O shumë e rëndësi, ku ne kërkojmë shemën prej pronarit, ose prej një ndërmore farmaceutike, kur themi, ne për me bo një plan marketingut, ne ive në avin budget. Për morëm shemën, po dëshurojmë tash me kap një kategori të njerëzve me pas klientel të na. Mas shumë ti mundet me pas klientelën e re, ose klientelën të cilët është shumë e vjetër. Ku ne na nevojitën të jemi sponsor për me majtë këshillime në për kategori të, një, të ndryshme të njerëzve, ku ne duhet me organizue trajnime, duhet me bëhe seminar, duhet me lënë këshillime personave të cilët mund të ndeshën me produktet tona. Për këte, na duhet me pas një budget marketingit dhe me paraqit çfarë rezultate do të kemi dhe krejt në fund e kemi kontrolën e sistemit të krejt tyre pikave. Çdo njëri nga jo mund të ketë me 5, me 6 e me 7. Në qovë se dikuj nuk i novojitet pika, shamëll, e treta, me ndonë që është krejt në regull, e jek pika në tret, po vazhder me qëllime dhe formulimin e strategjisë. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar djekës të webminarit, ju faleminderit për durimin dhe ju dëshiroj suksese. Tjerë, do prezantoj Denis Gafurin, i cili është ndoshta i vetmi, ose një nga të vetmi, trajnues personal, trajnues i shitjeve dhe i marketingut në Kosovë. Denisi vjen nga PEA, ka lindur në PEI, ka master në Business Administration, ka trajnime të shumta, është i certifikuar si company trainer dhe master trainer, po lexoj sepse ka shumë kualifikime sa nuk i mbaj mend të gjitha. Është antar i panelit të këshillimit vlerësues të Super Brands 2020, është antar i disa shoqatave të biznesit, është businessman vet, ka disa kompani, është autor i librit bestseller Suksesi në shitje, është një libër që ne në kompani e kemi shumë si referencë dhe e lexojmë edhe e diskutojmë gjatë mbledhjeve tona të stafit. Ky libër është i përkthyer edhe në gjuhën angleze dhe është shitet edhe në Amazon. Nuk e din nëse i thash të gjitha, ka shumë gjëra për të thënë për Denisin, po më mirë puna flet vet. Denis Gafuri. Vena, pandej shumë. Skena është të gjitha jotja. Pandej shumë për të fjallët mira, unë do të mundohem me folë sotë këtë pjesën e partë të trajnimi të në që kem. Si ma rritë maksimumin e potencialit të në procesin e prej ure. Ok, suksesa. Pandej shumë. Ok. Pak të shtam ju folë rrëth eksperiencës time me ndome juve, edhe përpësoj që këto eksperienca që do t'i ndoj, nuk e kam qëllim me të regu që e kom bon nomin, po me të regu sfidat me cilat ju më balafaqu, edhe si kom të i kalu ato. Në mënyrë, kret me qëllim, që ju me mësu prej asaj, edhe me përfitu, edhe e më qenë një pikë shtytëse për me e cilat ju përpora dhe me e cilat përpora. Pra, kam eksperiencë në shqitje, në bini së 7 vjetë. Gjatë karierës time, kam dërtu 7 kompani, qatë janë aktive edhe janë shumë të sukseshme në cilën do dhe gastet se cilën punojmë. Në njërën për këtyre firmave, kam pas shumë sfinda. Jam hinë obligime me furnitorë, jam hinë obligime edhe me shtetë. So që, ku shkoja në shtëpi, besoni që para se më hinë ndërë shpisë, mu duke me bo grimoasa pak, me aktru, që jam një disponum që gjitha gjohë të shku në regullë, edhe me reflektu sa ma shumë pozitivitet në shpe. Pia në shpe, si zakonisht të plysin, shoqa ime, gungja, fmit, festa, veroni, edhe printe mi,
si shkoj puna, pat puna, a u lodha, jo, shumë mirë kë, zogja është në rregull, por realisht, ata e shenin vazhdimisht që angazhimi ishte maksimum. Prej orës 6 mëngjes dhe deri në 6, ka 12 orë punë kam punu. Por rezultat nuk kish. Thjesht, ka qenë një fazë, me siguri dhe ju, një balafaqu ma si lloj faze, kur përkundër asaj që të jap maksimumin, angazhohesh, e bën më të mirë atë mundshme, rezultatet nuk vijnë. Po kjo e ka edhe atë mesazhin e vet. Që përkushtimi edhe mosdorëzimi ja vlen edhe ja paguhet. Gjëso, shushria ja me kom që është shumë mirë, të kohush me kom. Dilin e për vikende, shëtjet një poshtë lartë, une ish kom shkurtu ato lukse, dhe ato para që ish desht me shpenzume më shushri, për fan, për knatësi, dhe shë mami ti dërgojnë shpit ku e funizoj familjen time. Përveç asajna, shumë kohë edhe shumë rëndësi kom jep vetë për mësimit të personal. Kom djekë trajnimet matë mira që onë, jo vetëm në këtu në rajon, po edhe gjithë kam bëhet. Edhe prej asajna kom su shumë. Pse më shku me mu trajnu, arsua ka qenë me dorë për asaj statë të shtirë të cërinë kanë qenëre. Më më taku me shumë jasë interesant, kom marë shumë eksperienca për tëre, edhe vazhdimisht, kur prezentosh atësha, kom marë këto pëzëm jashtë, kur delja, në Austri, në Amerikë, në Turqi, në Izrael, e kështë më rrë, ju marë më mësu për trenerëve më të mirë, që ato gjërat të cilat kom i mësu, kom i ndonë me poplin tim. Ma sporti me të kalu sfida me cila po balafashon, mande ato një ori se ka pëllot njës, sa balafashon me sfida ndryshme. Edhe kom dëshirë me ndimu, me ndimu dhe ata me të kalu. Mande, si që përmendë edhe Irena, jam autor një libri që li me ta jam mundu, ato një ori bazike, dratë shqitjes, dratë marketingut, mi ndoa me njerës, me mujtë, ata që kanë mundësi me ndjekë tajnimet, direkt me marë librin, edhe me pasë një uzuz, si mundën me përmesu e cërinë të një. Kom feedback të jasë akoshën, si prej atyre që kanë lezu librin, ashtu dhe prej atyre të cilet kanë ndjekë tajnimet e mija, vazhdimisht më shuhin që sa kanë qenë dobishtë, edhe kanë ngritë, edhe në aspektin profesional, në zhvillu, kanë fitu ma shumë para, edhe në aspektin personal në zhvillu ma mirë. Të asaj karierës, time pak po flasë pak, po vazhde me këtë pjesën karierës, ju më fokusu, thjesht akum dediku jetën shqitjes time. Ju me sigurim mundem me thonë që këtë paska shqit këtë pak, s'ko ka mirë këtë djollë. Se gjithë e dim që familja është nëmër një, po jo, gabim është. Nëmër një jeni ju, se cili prej uve, se cili prej neve është nëmër një. Personi maj rëndësishëm jeni ju. Duni me japë shumë rëndësi zhvillimit juj personal. Duni me rëndësi shumë rëndësi shëndetit juj. Kur jeni ju shëndetshëm, kur jeni ju të mirë në aspektin profesional, atër keni me pas mundësi edhe familjen e ju me mbojt. Edhe mundën me ndimu edhe dikuj tjetër. Shtu që gjaja kryesore duni me pas për asysh që një japë rëndësi ma sporti vetës. E keni pa edhe në aeroplan. Kush ka një, me siguri keni kara më otu shumë shpesh, edhe ato stewardesat dhe ato stewardat, kërë bëjmë prezentimin e siguris, gjënë e parë që e prezentojnë, është maskat kërë i vendosni, mas parë të i vendosni vetës. Më ndëj fmit të të e keni ju me veti. Pra, nëse ju jeni rahat dhe ju jeni sigurt, atërë keni mundësi edhe mi ndimu dhe fmit së tonë, edhe nëse keni dikën tjetër në moshë. Pra ato, kjo është njëra ma e bukur e moshme me demonstru rëndësine juj në ndikimin e juj pozitiv të keni me pas në rrethin e juj. Gjatë këtë në trajnimeve të cilët unë e ekzekutoj i kryjnë për kompanitë e ndryshme, rëndësi shumë të madhe
i japi angazhimit maksimal në punë. Duke për të gjithë, posaçërisht tek ato kompanitë që ndërtojmë akademitë, ekselensës biznes, ku bëhen trajnimet vazhdueshme, shumë ja për anësit mendësis, mënyrës të mendumit për angazhim maksimal në punë. Shumë i sa njerëzve thonë, pse mu angazhu, pse mu lodhë, se avlen, kompanija është firma e filan fistekut, ose më institucion shtetë, pse me punu në mirë, pse me jetë maksimumin, ajo ka bimë maj madhë më shumë. E të merit merave, është kur një prind, fmiz vetë, i thotë që punon të baba vetë, i thotë, mua që ka jame, mua djel jam, mua së lodhë shumë ti, mua së lodhë se ka kush me punu. Ti me fjallë tuja, jetë të sakatos minë tonë, po kryon dembel, po kryon një parazit, cili mo nuk mund është mo me këfil asë një mjërë. Dhe nëse a i fmi, nëse a i fmi me qenë model edhe shembul i gjithë tjerve, atëre, ti pesa ka tos, atëre është model i keqë për gjithë. Këtë rast, është model i keqë edhe për stofin tjerë që punojnë. Kur e shojnë ata që fmija i pronarit, nuk pa angazhohet, po harxon lidhje pa lidhje. Edhe ku me priti për i mandej për i stafi tjetër më angazhu maksimalisht. Êshtë e po kuptemës, edhe nuk ka logik. Kush fiton, është trodhë pytja, kush fiton nëse në një kompani angazhohen gjithë maksimalisht me bo punën matë njëtë mëshme. Po marë parasysh se a është kompani private, a është në dërmarje shtetënore, apo ndër një institucion tjetër. Kush fiton? Po këthejmë natë kjo pjesa biznesë, me që ne kemë punë ma shumë ti. Se cili prej neve, se cili prej stafit tonë, angazhohë mas mirë, ti e dim që e bojmë matë mirë në moshme, e maksimumin e maksimumit, gjoja parë është ajo pjesa shpirtnore, që ti kime fitu. Shpirtnore që anë kuptan që ti e varat, ti e komad me atë punën që ki bo, je kompetent, e fitem kompetencën e punës që ki kry. Nuk e frikë me orë shefi, me orë dikush, më të anku, se bonë edhe këto, se bonë edhe ato, edhe nuk e as pak i shetsumë, se ti ki bo matë mine mëshme. Apo pajtoni zë. E para. E dyta, përveç aspektit tuj shpirtnor, që ki mundi mirë, që ki mundi vjereshtume, kush fiton, është fiton normat natërështë që mundësia tjetër, realisht, është që ki mund zhvillu në karjerë. Se cila kompani, se cila kompani ka nevoj, për djem edhe vojzat që të angazohë maksimum. Edhe ata i tërhegin, ngritën në pozicion, ka mundësi më udhëheqin kompani, edhe unë e besoj shumë në ato që bota shumë është e vogë. Unë e besoj që se cila kompani në Kosovë, edhe këto i këtë thomë, nëse që në trajnim, ku mbaj trajnime. Këtë thomë që nëse angazohëm gjithë, e bujë maksimum, matë mirë në moshme, atërë këto kompani të tonat, sa do që të vogla, do matë maja matë vogla, kanë mundësi më zhvillu dhe me dalë jashtë rrezëve të Kosovës, Shqipërisë. Kanë mundësi me dalë me pasë përfatësi në Itali, Berlin, Romë, Tokio, pëse jo? Se kurse që është Starbucksi, se kurse që është Coca-Cola, gjitha e në këto kompani që i kanë fillu për e dikaj, për e kanë fillu të ju falendrua angazhimit maksimal, përkushtimit e fokusit maksimal pun. Edhe kjo, edhe ne mund me bëha të shumë realisht. E kompanit, kon kanë në marë tjetër, përveç ata, une edhe në njërë vizuale, kështu, e spegoj të tashini ma vojnë, ata Superman, ose supergocat të kompanis. Me përfacu kompanit, me qenë përfacus, me qenë drejtor, ose drejtoresh të kompanis, kudo që kanë me hapa ta një pik 3 ose një linjë prodhimi, dhe zërë, qëka do të që është linjë distribuimi të kështu mëra. Pra, aspekti karjerës, zhvillimi karjerë. Elementi tjetër, në aspektin financiar, normal që kompania fiton ma shumë ti. Ma sporti, realisht. Rritë shqitje se cilë prej stafit, angazhot maksimalisht në punë, se cilë shkëtëqenj në punë, edhe të hyrat të hitën kompani. Kur rritën të hyrat në kompani, kompania ka mundësi me ndo bonuse, me rritë roga, e kështu më rratë, gjë natyrshme. Po na ka njëre, i harrojmë këto, edhe tonë kohë njëmë shumë kërkus. Shumë kërkus, tojmë që s'ma rritë rogen,
thojmë që jonë kushtet, po mu së kam amuncion, po kur njerë nuk e shohen vetën pasyre, themi, alo, apo mjaftojnë, apo japja atë maksimumin, apo dëshmajnë e punët që unë vlejmë atë e për, për me pagu më atë e për. Mullë për apasyres, mi thunë, a mojnë diska më atë e për, me bo më atë e për, për masporti për mishtu vlerë firmes, tonë, mishtu vlerë kompanisë, mishtu vlerë klientit. Ju në sende shumë thjeshta, po njerës, në anglisht thojnë they take it for granted, e mbani për të gatshme. Edhe, nuk angazhojnë shumë, tonë kuon fajsojnë pronarin, fajsojnë boben, nonin, që sa kalon pasurin, dojen, hollen, fajsojnë shtetin, fajsojnë këtë udhërskëm të shtetit, ato. Ankesa që në pofën ta, asë njerë nuk thënë, ej, qka mund të bëjnë e diqka ma shumë, mu përmëjtësu diqka me, me mështu vlerë, edhe vendit, edhe familjes, edhe kompanijës, edhe kështë më ra. Ti nuk mund është me lypë prej asë kujna, unë e besojnë ato fuqimisht, ti nuk mund është me lypë diqka ma tepër, nëse ti nuk jepë ma tepër. I ti nga po ndodhe kundë ta. Gjithmonë lypim, po a jepë. Gjakovë thojnë, nuk mund është me jepë, nuk me lypë, ka është me po jepë dhimshmen, dushme, jepë ma tepër për me marë ma tepër. Okej, pra, e kuptum këtë pjesën, këtune dy faktore, po fitojsh e ti, si individ që po jepë maksimalisht të po angazhosh, edhe faktori tjetër është kompanija. Përveç të dy faktore, kush po fiton? Me angazhimi maksimal të se cilit prej neve, është klienti, po fiton një shërbim shkëllqyshëm, edhe një produkt shkëllqyshëm. Imaginoj, nëse se cilin kompani, në Kosovë, ose se cilin institucion, edhe në Shqipëri, edhe në gjithë Shqiptarinë, gjithë angazhohë maksimalisht, nuk na dohet tash Gjermania, as Zvicra, as Amerika. Kreti kem këtu. Muj me bo këtë vend me këllushëm matë mirë e matë forë se Dubajnë. Unë besoj shumë, po kjo bëhet vetëm me punë edhe ma me angazhim maksimal. E jo me ankesa. E jo me pritë qka për po pretë për dikuj tjetër. Po tonë kohën duhet me japë maksimalisht. Angazhimin tonë për me mujtë me ndërtu një ambient ku gjithë angazhohen dhe punën maksimalisht. Pra unë për më besoj që gjithë pajtoni me këto që po thoma, a ka mundësi për juve, më më përgjigjë dikush, a po pajtoni gjithë me këto që ka po flasë? Okej, faleminderit. Okej. Moment tjetër, pse na jem predeterminum për me qenë sukseshëm. Kem shumë argumente. Argumenti kryesor është që nga zanafila e krijimit së cilësisë prej neve. Gjatë aktit dashurisë të dy prindve. Çka ndodh? Buri liron mbi 5 milion spermatozoid. Njëri prej tyre, vetëm njëri prej tyre, ka më shku me u kap në vezorën e gruas të dashur së. Imaginoni, konkurenca është njërë, ka qenë njërë zakonisht e madhe. E vetëm njëri ka rritë edhe ka pasë sukses për me u boma ndajti si individ, edhe me pasë sukses. Unë e besoj që piknisje matë kjartë, e matë thjeshtë nuk ka. Kështu që nuk i pranoj arsyetime që dikush nuk mundet, ose nuk din. Nëse nuk din, atër ka mundësi me mësu, po kretë më varët prej mendësisë tonë. Vetëm a dojmë gjithat mundin mësu. Nuk kom aftësi për me komuniku, nuk kom aftësi për me shqitë, me bom me marketing. Nuk është e të lërshë asë pa. Kretë është e mundur vetëm me angazhimin tënë maksimal. Edhe a dojmë edhe me mësu. Kretë varët prej mendësive. Për të dy gjonat jem shumë të kem të drejtë. Në ne, e para, nëse ti dënë me qenë sukses shumë jetë, atë dhe ti
Cred bota më shua dhe me thonë ti s'ki mund shenjë sukseshëm, ti s'ki mund si, ti si e pa kështu, e ki këta, e ki hundën e madhe, e ki vërtë e maj, e ki e pa ki shkort, e pa ki gjatë, e pa ki shtremt, edhe po kërë ki ti të vullnetin e madhe, atëre, ti ki me arrit me bo. Dhe të shuat kret bota, kret mishë tu, dashamirë tu, kret me thonë që, e, ti ki me shenjë sukseshëm, punat, lutën, mësa, zhvillo vetën, përmirësohë, Po ti nëse nuk dan, s'ki me qenë sukseshëm. Ki me mbet aty ku je. Atëre, po vazhdojmë me pjesën tjetër që është jashtëzakonisht interesant që këtë ka të bëjmë me këtë pjesën e maksimizimit të potencialit tonë. Tërkohën po flasë për zhvillimin tonë personal dhe profesional. Sa ma shumë i shtojmë vlerë punës, kompanisë tonë, familjes tonë, edhe klientëve tonë me cënë bashkëpunojmë. Potenciali juaj është aftësia juaj që të bënë edhe të zhvillohen diçka në të ardhmen. Ajo është potenciali që ju duni me shfrytëzu maksimalisht. Mandej, se cili individ, se cila kompani i ka me disë në situatat e ndryshme ku operon, ku funksionon, ku vepron në këtë aspekt. Po, nëse jeni gjithmonë përgatitur, mirë, në çdo moment caktuar, atëre gjërat mrekullueshme do të ndodhin, edhe për ty, edhe rreth teje. Që ka të bëjë me ato që thash, që ajo vlerë të cilat kime shtu ti, që po mendon tonë kohën më angazhu për me jap maksimumin në punën që e bën, ajo ka marrë me reflektu me vlerë. Herët avun, po marrë për asysh, sfida me qatë bala faqosh, po gjëja më e rëndësishme është të mëzdozosh. Mëzdozim është gjëja kryesore për në ti me desht edhe me vazhdu me ecë për para. Nështë ta ka mi u desht pa ko, si kushtë mu që mu ka desht një ko, mjaftë e gjatë, po përshin edhe vetë si dëshmi të asena që mëzdozimi im ka pasë shumë rezultat. Edhe ja ka vletë me kretë sa do që ka flasë, pra ta, mui lirësht dhe më argumentu me fakti gjalla që ka funksionu shumë mirë, ajo pjesa e investimit personal që e kom bo në vazhdu shumë me trajnime, edhe më angazhim të maksimal në punën që e bëj. Vetnasia. Qëka në kupton vetnasia? Na knoqem me ato situatën që në e kem. Edhe thëjmë, okej, na jem shumë mirë, edhe s'kam nëve ma te, për unë s'po du mu ljodhë shumë, pëse më angazhu, pëse mu ljodhë, pëse me pas të lashë në kokëqamje. Unë për mund kjo mjaftan, po kjo, kësa e janë thonë, comfort zone. Më besoni, për ju thamë, që pjesa comfort zone i du më shmangë gjithë mund. Kur më s'me aleju vetës, të blokohëm në comfort zone. Kjo comfort zona i shkatran individë. I shkatron kompanit, i shkatron shtetit. Si ti mendon që, hej, unë i kom bojt, di shka unë i kom su, unë i di gjitha, atër dje që ti din zero. Ashtë shumë, ka gjara për më mësu, so që ti vetëm ato një rritë tuje që ki po vetëm e ki gridh pak, e ki gërvish atë të avonin një rritëve të që ti mund është më mësu. Nëse kujtoha, të në shkollë në fillore, ke mësu që nga Aristoteli, që ka qenë ndër njerëz më të mençur në kohën e tina, që ku njerëz kanë marrë pshilla prej tina traktarët në mesh asaj kohë, mbretrit prej gjitha ndena, janë kanë marrë pshilla si me vepru në situata ndryshme. A që ku një mençur. Dhe tash, kur ka thonë ai, që so harë që po mësoj diçka, që po lexoj, për shosë so pak po di. E që sa dim na, dim shumë pak. Kështu që mundësia për më mësu ma tepër, edhe për më zhvillu personalisht, kur një stërin njerëzimin nuk ka qenë ma e mirë se sa sot. Kur një stërin njerëzimin nuk ka pas kushte ma të mira për më zhvillu me mësu, që ka do që donë? Libra, sa ta donë zemra, ka. Internetin e kemo qenë po fund, veç a donë, veç që legojnë edhe dy hapi sytë, klikon në tastaturë dhe gjenë. Me video, me libra, me audiobooka, që që tha vetëm ti apo donë, që tha më bakë majret, për të dyat kemi pasu të drejtë,
A dhënë e pas sukses, a dhënë më kënë me qenë dhe rështume e familjes, e kompanis, edhe shtetit, edhe që tha, ndej, dhënë, okej, okay, jep, gaz, shkam për para. Nuk dhënë, mbetë aty ku je. Vinat atjerë që të kalojnë edhe të mbetë aty ku je. Okej, okay, tash po du me lidhë këtë pjesën e comfort zone-it sa është rrezikshme, se është temë shumë interesante e se a duhet më trajtu shumë mirë. Comfort zone-i, si e ceka edhe njëherë, është shkatrus i gjitha gjonave. A ka mundësi të lutem, stojtemi, kjo është një kafsh shumë rrezikshme e quajtur alligator. Alligator jeton në Miami në Floridë, në Amerikën, veriore. Është ndërkofshë ma të rezikshme në ruzën të kësorë. Imaginojtë që ka ndohë me ta. Kjo kofshë është të urtë, edhe kur është të urtë, është djerë zakonisht e shpetë, është shumë është të lirëvizhme. Edhe prene vetë, shumë shpetë e nëzaj, kom dhamë shumë dretë. Edhe shumë është përqindja e vogël, e rastë edhe kur do një prejtë që në synonë për me gëltit, mundet një ikë. Që ka ndohë me ta, nësë kur aj, e nëzhen prejnë, u shetë, aj blokohet, po thuj si paralizuar bëhet. Aj bjen atë pjesën e komfortit, komfort zonit. Atare, asë nuk të vizë. Një fëmi vogël, mundet më afrua të, edhe me lutë me tonë, qëka do nuk leviz, thjesht në ngrijet. E kjo në të regonë që sa do qëmë fort na, sa do qëmë të menësu, mendje hopë, mendje sa të ditu që jemë, nëse na kufizohëm edhe thojmë, ej, unë i ditë gjitha, unë i kom kry fakultetin, unë i kom bua dhe master këto edhe ato dhe ato, nëse ti nuk kje eksperiencë, edhe nëse nuk kje mendje në hopër për me më zhvillu me mësu gjëna të reja, bërra zime zero. Ajo shkollë të cilin, se cilin prej neve, shumica prej neve që kem kry, a është shkollë e mesme, a fakultet, a master, a whatever, ajo është vesh një shtyll, apo një tull për zhvillimin e jus. A që ka mundësi për më zhvillu. Kësha pas dëshirë me ndoa me ju këtë slajdin. Përshuem këto, disa ndër firmat matë mira në botë që nuk o matë forta, lider në industrinë të re. Përshuem, është Sears, është një kompani, ka qenë një kompani jashtë zakonisht e forta amerikane. Kodakon, ju kujtohet gjithë, ka qenë lider në industrinë e aparata fotografik edhe të filmave. Monday, është HTC-ja, është Sony Ericssoni, është BlackBerry, Motorola, e më situasim për Nokia. Soa për juve, ako mundësi vishë me më të regu, soa për juve me shu keni ndë njoni për këtë një telefona për dërni. Unë jëmë shumë sigurët që asë njoni për të roni. Kënë vitet tëna që nuk kom pa dikur që përdor një telefon Nokia. Nuk e përdor. Pse? Pse? Se këta jënë vetë knosh. Këta jënë dojnë në atë comfort zone. Këta kanë thonë që, ej, unë jëmë lider, edhe mu asë kush nuk ka që ka me mbo. Nuk ka investu në teknologi të reja. Nuk ka investu në strategi të reja të marketingu. Nuk ka investu në resurse humane, në njerëz. Edhe, përshka këta sej comfort zone, që po flasim të në kohën, sot mund pak e as pak jonë trek. Shumica e tëre që kanë qenë lider në industrinë cërën, e kam pasë kjo blockbuster. E tash ka qenë, para Netflixit, imagino, e tash mo nuk është, nuk gjindë, asë kun harta të shpërndarjes filmave dhe kështëma. Toys R Us, kompani jashtë zakonisht e sukseshme, numër një mbo ka qenë. Po dhe kjo, okej, okay, onjo ma i mirë, ma i forti, edhe që shka ndodhë me to. Nuk ka matë mirë, nuk ka matë fort. Bani men, nuk ka matë mirë. Gjithmonë ka me dalë dikush që ka me qenë maj mirë. Gjithmonë ka me qenë dikush që ka me punu ma shumë se sa ju.
dhe i sot i flen, dhe i sot i zgot, është aparetisht dikush o t'i punu. Edha i ka me jetë për porë atëje. Oshë një garë, e cilë na nuk gudzojmë me humë në asë një moment. Sa do që i dim, sa do që i mendojmë, na kem kry shkolla, e kom kryat fakultet, e kom kryat ta. O, djallë, e ki kry shumë mirë, respekt për ato që ki bo, a, din sa ki mundësi, ti mu marë vanë shumë. Jo, dini shumë mirë këtë industri. Gjdo dit, po dalin produkte të reja. Imaginoni, që një shembull konkret, një farmacist ose një mjek, pe kryin fakultetin me gjitha vjeqe. Edhe thotë një maj mirë në gjerat, maj mirë në botë, s'ka matë mirë sone. Edhe ajë tipi, ndarët ko farzatat, unë nuk kam nevoj mu me mësu më zhvillu. Ajë asë nuk djekë mu libra, nuk të zanë, asë nuk djekë mu seminarit tajnimet të cilat ju më shumë sigurët, që e ndjekë një këto, edhe që ka ndodhë, ajë mbetë dhe humbë, ajo krejtë që ka qenë maj mirë, ajë shduket. Gjdo minu, gjdo sekundë, dhe i sa na poflasim, duon zbulimit treja, metoda treja, si për teknologjin informative, si në aspektin e farmaceutik, në aspektin mjekësor, ndërtimeve, shqitjes, komunikimit, marketingit, gjithmonë ka diçka dikur që zbulon, gjdo sekundë diçka pëndushon, e na ku nuk uzojmë vetës me aleju, atë konfort, edhe me thonë që unë i di, e kom kry këtë e ka, haro atë punë. Një gjatë tjetër që është më rëndësi, është që unë jam shumë i sigurt që ju ndeshni seminare trajnime. Kryesisht i keni me aspektin personal. Po ju kësha lutë, ju kësha sugjeru që ndeshni trajnime për zhvillimin e ju personal. Ju t'jeni ma të fort, ju t'jeni ma të zhuar. Se kjo është e vetë mja rrugë për me jetë për para. Edhe ti, edhe qatë vjera njetë, me nda me kolektët se të punan aty, qatë frynë që e mësan, me nda. Qërët jazë zakonisht, jazë zakonisht rëndësishme. Edhe na, shumë shpesh, mu mdojë, kur dikush thotë që unë i di këta, kom pas rrë të lusë, që anë atë të cilat ju, i dini, shtini funksion. Se nëse nuk i shtini funksion, është barazi me zero. Këtu që me një shënime, kem pas paradite të spiker jashtë zakonisht mirë, që kam prek temat shumë qëllume për juve, edhe besoj që keni pas shumë përfitime nga jo nëse i implementoni në punë. Ka shumë të sande që i nështëta ju balafaqoni, po i boni mënyrën e gabushme. Po ato gjona, mërë një shtë një funksion edhe asë një përpora. Qëllime, a ka mundësi me ju lutë, me më tregu, sa për juve keni të vendosëm qëllime të juve anjetë. A bon, dorë lartë, me siguri, okej, faleminderit, perfekt, ka mjaftë që keni qëllime, bravo, po pëlqen shumë. Sa për juve, keni vendosme shënimet, i keni qëllimet, i keni vendosme në letër, keni një plan, në një fletore, ose keni në një kompjuter, ose në telefon, ose diçka, një planifikume me mjarit ato qëllime. A bon, më të regu, opa, po më pëlqen shumë, ka plot njerëz këtu që din me vendosë qëllime. Ne e dim gjithë që qëllimet për më arritë, edhe në bazë studime në Harvard, qëllimet për më mund më arritë në qëllimet jetësore, mënyra më e mirë dhe më e shpejta, edhe që ka efekt në vedin tonë, është nëse i vendosim letër. I vendosë letër, pjesa, kërë vendosë letër, e dyta është vizualizimi. Me paramendu në kokën tonë dhe, se si është dhe është me pasat qëllim të realizumë, përzëm një vetur, XY, në natë, kërë të mëno me fletë, me imaginu se ti e të e vozit. Kërë e vozit një kjartë vetur tonë dhe cilë e aktualisht e ke, me imaginu të ju e të vozit atë veturën tonë dhe. Kjo është hapi i dytë. Dhe hapi i tretë, kryesor, është veprimi. Si me vepru dhe me i treta është me vepru me uqu, me shku me punu, me japë maksimumin, me kursy edhe me arritë ato. E për ma tepër, lidhjen me vendosjen edhe strukturën e qëllimeve, objektiva në një, besoj që kemi pas rast, ko ma tepër, në ndonjonit tjarë trajnime dhe tjera që i kamune,
me ndome juve dhe me mësu si pot, që gjitha ato qëllimet një të cilat ju i keni, si në aspektin personal veturën, si në aspektin me qenë udhëheqës i kompanisë, si në aspektin me siguri, gjithë të juve keni të shqirë me shku me shëtit botën, në shkum Paris, Istanbul, New York, Rome, Dubai, krejtë të janë gjonat të cilat mund të arritim. Edhe kur një sërinjë njëzimit nuk ka qenë ma letë për me arritë, edhe ma lirë për me shku. Përves kësaj situatës COVID, po dhe kjo nuk ka me zgjatë shumë. Po shpesoj shumë shpet që dhe kjo ka mu shtiru, edhe gjitha to vende që keni pas plan me shpizitu, keni mi realizu. E kjo arrijet vetëm në përmjet vendosjes të njërë strukturure, qëllimeve, edhe procesit për me arritë ata. Që në besoj që kemi pas rast dhe njerë me mu thëdhu pak ma të e për në ndë njerë prej trajnimeve tashme që kemi pas. Pra njeri, pa qëllim, orë si kurse një anije, me hypti një anijet madhe, edhe ajo del për portit. Dhe nëse nuk ka një qëllim ku ka me mbri ajo anije, që ka ndohë ma atë anije? Ajo ka me lundru në për dit, apo në për oqen, dhe i sot ka, dhe i sot ka nav, landjekse. Edhe mandej, ose gurit i ka në shkambi, ose ka me mandej një fortun, edhe kështë më të më rrath. Kështu që ne nuk gudzujem një aldiu vetës, mësë me pas të qëllime. Mësë me pas mirët shume, mirët organizume, për me mujtë një arrit. Asë kush për juve nuk hypë në aeroplan, edhe me shku, me thonë, okej, po hypë në aeroplan, ka të qërë aeroplanë, po shkoj. Po se cëri për juve, e keni qëllimi ku keni me shku, ki e hypë, ki me shku në pushim, e din ku ki me mbri, e din ku ki më këthy, një planifikim, se planifikon pushimi kur dënë, me shku në pushim, një dhëtë me planifiku edhe gjana tjera, një që i ke. Edhe mundet më po, edhe mundet një majbo, shumë letë me edhe mi implementu. Qëllimet, duhet t'jenë të moja, duke shë rekomendu, duhet t'jenë ashtu big. Por të procesi smart, që së në kuptan specifike, duhet dim se qëfar qëllimi kje. E dyta, measurable, më që qëndron për të mashme, me ditë so, ty të vinë mjetë finansuarë, për me dërtë me fitu atë, me arritë atë qëllim një vetur për zëmë. Mandej smart, kjetër që ka kjo përveç smart, së specifik, measurable, të pasura, du me qenë të pasura. Mos sinonis qëllimet vogla. Se qëllimet e vogla janë për njës vëzër. Une, për ju lëgaris ju e që jeni shumë njës të maj, jeni shumë inteligent, edhe ju që maj shumë për ata. Kom pas rast në një trajnim, me më bajt në një kompani shumë sukseshme. Edhe kër erdhë koha për me vendosë objektivat, u hapë biset edhe tash disa prej bashkëbiseduzve që i patam, njëri për më thotë, unë e kom dëshkje me pas një bicikletë. Qysh? Bicikletë? Tash të lutëm tash. Të lutëm tash se bicikletë është ndra një gjari tim, Veronis. A i mundhe me pas një bicikletë, ndra dhe mundhe shumë letë me realizu. E tash, këse e kompanisë i vy njës se të kanë dëshira edhe objektivat moja. Njës që angazhon maksimalisht, për me arritë maksimalisht për me se ndryshën, a i bicikletën e i blenë kur donë. Nëse dënë një vendosë vetës një objektiv për me arritë një qëllim të caktumë, bezëm një vetur, a i të më angazhumë shumë, po a i mi aftonë atina, a sërë ko fërzonë të atë bicikleta ma letështë. Kështu që për me ble bicikletën është letë, për me ble veturën o pak ma fështirë, të gjithë më angazhumë atepë, edhe për ta, po ju inkurajoj, që të angazhoni ma tepër edhe arrini objektivat të cia të kini para po. Dështimin, po flasë për dështimin. Dështimin është para kusht
i suksesit. Nëse ndonjëherë keni dështuar në jetë, nuk do të thonë asgjë. Shumica njerëzve frigohen me marë ndonjë ndërmarrje, më angazhu më shumë, me jep më tepër për potencialin e vet, për shkak të frikës së dështimit. Edhe mbesin aty ku janë tonë kohën, se frigohen, jo mos po dështoj. E nëse dështojnë ne, çka thon familja jeme, çka thon miqtë e mi, gjithmonë bën me gisht. Ajo nuk vlen. Ti nëse nuk e dështu asnjëherë, nuk kupton që asnjëherë nuk i provu me bo diçka. Kështu që ajo pjesë e dështimit është pjesë me të cilën na është mirë me mësu prej saj na, edhe ato gjatë se ti kemi mësu më njerë mështim funksion e mësë më dështu prapë, mësë pas të lashe prapë e kështu më ratë. Mandej, si fakt për dështimin që është para kusht të suksesit, mundëri me ullum të vetë, ishë mështu të thomën e. Kine në internet, bëni search në Google, edhe thuj, në anglisht mundëri me bo, e për këtheni, dikush a din anglisht, dikush din, njerë të cilët kanë dështu karjerën e vetë. Edhe kush u del, dolin krejt emrat e kompanive e njerëzve më të suksesshëm në botë. Dol Elon Musk, del pronari i Amazonit, del pronari i Dhom, i Fordit, me qindra me njerëz të cilët kanë punu, janë angazhu, kanë ndërtu, po nuk janë ndërtu, kanë vazhdu për para. Thomas Edison e se kujtohet. Thomas Edison për me kryu këtë lampë në ndryshimit që e kemë. Ai ka dështu 10.000 herë. Imagino 10.000 herë ka dështu. Kër e kam pytë, tashme, e ka arritë qëllimin. Për me kryu lampën e cila nuk digjit a i teli mërën dhe lampës që është poqës elektrike. Kër e ka arritë qëllimin për me qëndru ajo afatgjate me qenë lampa, edhe dojnë para publikit, para njerëzve, edhe i ka thënë që, alo, thot, unë e kom bo këtë, e kom adin, ja ka njësë me treguat storjen, se që ka arrit atë, edhe njëri prej gazetarve, u është afruar dhe e ka provoku. Thot, zotri Edison, thot, ne e dim që ti për asë me bo këta, këtë zbulim, ti këtë dështu 10.000 herë. A dhëndim si është përgjigja, si ka qenë përgjigja Thomas Edisonit? Jo, më falë, se ke kuptu mirë. Unë 10.000 herë e kom po, që mënyrat të cilat nuk bon me realizu këta. Nuk jonë ato dështime, po e kom po, që këtë mënyrë nuk po bëjka, hajde të gjemë tjetër, nuk po bëjka, ama tjetër, hajde tjetër, dhe se e kom gjetë. Edhe së është ndalë. Edhe një kuriozitet me Thomas Edisonin, po kom të qef me ndamë juve, o shumë interesant, se e ku ka qenë i vogël, ka pas probleme me komunikim. Edhe ku shkon, shkollë, fëmijët, nxënës tjerë, shokët e klasës, shoqet, kanë fillu me lutë me të, me ngucë. Edhe vjen i ditë shpi Edisoni, fëmijë i vogël, 7-8 vjeç, me një zarf në dorë. I thot, drejtohet nanës vetë, se babë nuk ka pas, thot nanë, thot, kjo zarf është për ty, ma ka dërgu mësusja, klutëm lezoje. E merë nana, e hapë zarfin, edhe, ty e lexuar atë letrën që e ka shumë, ja nisi mirë rjedhë lotë. Lotë për syve nisin, edhe thot, gjari i shqetësumë, thot, nëmë, se po qanë? Thot, po qaj, se su se ote, këtë letrë për shumë që ti ki kapacitetit jashtë zakonshme. Edhe shkolla jonë,
klasa jonë nuk ke mundësi ty me t'i afru ato kushte për shka kapacitetet më të atësi i ki. Edhe duhet shkollimin tënë me vazhdo në shtëpi. Nuk ke mundësi më me vazhdo në shkollë. Ok, non, s'ka problem, e palon e zarf, atë fletren, e shtin zarf edhe më shef. Non, a fillon me punu me Edisonin. Punon, mëson, e aftëson, edhe e inkurajon të në kohën, vazhdimisht të inkurajon. Edhe Thomas Edisoni, sot asaj dite, njët ndër njerës që kam zbulu mas shumë t'i patohen patenta në botë, zbulimit që ka po. Radion e ka zbulu, me qindra, mija, patente që ka nëmën të ti. Qëka ndodhë në bas një kohë, kërë i mbush dika mbi 50 vjetë, Thomas Edisoni shkonë në një dollap, edhe gjena të zorfin, të cilën në susja, ja kishtë e hapër me përcil nënës vetë. E hapë edhe ledzonë. A din qka shkuna ti? Aty shkruajnë që zonja Edison, gjalli uj është me aftësit kufizume. Nuk ka intelekt zhvillum për me mujt me qenë pjesë e kësa shkollës. Edhe nuk kem na komu marrë me te. Së është i kategorisë tjetër. Ju lutem që më prej kësa e dite mësë nasjen dhe gjalli në mënë shkollë. Po, vazhdojnë ju me edukimin e tina. Imaginoni. Imaginojë që ka ndohë, nona e mirë, krejt atë energji që atë frymë, e ka motivu djallin për marit sot, ku ka qenë vërtet realisht Thomas Edisonin. Pra, prej një djallit që ka qenë me aftësi kufizuara, ka ndërtu një njeri, një individ i cili ka pas shpike mas shumë t'im botë. E kështu që nuk kem në arsuetime që me thonë që, ok, unës mëj me bo këta. Krejt mëj me i bo. Vesh du mua angazhu maksimalisht, po marë parasysh ku punon. A punon kompanin tënde, a punon kompanit të dikush tjetër, shtoj vlerë, punon maksimum, edhe kime pas rezultate maksimumit. Pra, mësoni një gjatë, më bani me një gjatë, që e vetë me arru për me pas sukses, është dështimi, dështan, mësën, e së përpara, e kështu më ratë. Edhe një historie tjetët, po të mi ju të regu me ndoa me juve, si me zhvillu një energjit pandalshme të personalitet juj, të staf juj. Nëse do një ma rritë potencialin e juj, maksimumin e potencialin, du një me mencin e juj, me ndërtu një nëndësi të shmendur, me thumë të pandalshme. Dikush kur të thot diçka që ti nuk mundesh, ti i shmendur, ti për të mundesh marit këta, atëherë ti dush me gra punës tënde edhe për marit atë objektiv. Vërtëmisht në tërkon në vetë përmërsim. Në këtë slajd përshini, kjo slajtë është të mbajtë të ashti kokën në ujë një njëri tjetër. Bëtë fjallë për një, të ashtë si themi, është ndë një guru, një njëri shumë i sukseshëm, një trajner, jashtëzakonisht i sukseshëm, i cili ka fitu shumë njëtën e vetë, i cili i ka ndimu shumë njëzve për me po sukses. Edhe vjen një djallë, edhe thët, a ka mundësi, thët, unë kom dëshirë shumë me po sukses, me mjohë gjithë, se kurse ty që po të njohin, edhe si mu i marit këtë nivel, që në ti e në këtë rast. Këtë thët, e jë sigur që jë dëshirë me qenë shumë i sukses shumë, me qenë, me të pas lakmi gjithë, thët, po, gjithësësi. A jë sigur, thët, po, atër dush me bo një, dush marrë me mujë, ta bëjmë një ushtrim. Thotë, okej, e marra djallin dhe qënë në liqe. Në liqe, afër qytetit aty,
edhe afrojnë, thot, hajde, dëshu edhe, jo kretë komplet, po, në reklamjes, shkojmë bashkë në liqe. E mërë afrojnë, edhe i thot, okej, okay. Thot, a këj mund si të lutën, veç pak me shti kokën ndërruj. Thot, po më nuk ka problem. A e filloj e shti në kokën ndërruj, edhe kjo e mërë është typ, edhe ma shumë. Edhe nuk e lenë me ngritë kokën lartë, as pak. A i tonë kohën të në tonë me dure, me kome, me gjasi, edhe gjatë tonë kohën të luftu për se cilën gram të oksigenit për me marë pjesë, i shfrytëzon krejtë qa ka energjitë. Edhe kjo tonë kohën ka qëllur shumë e fuqishëm dhe në banë, tonë kohën e vazhdim e rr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 
për me mësu qështë me qenjë sukseshëm, e kjo ka të me fundos, për të me mbytë, ma marrë shpirtin. Edhe, thëtë, okej, okay, me ndëje, ja, ngritë kokën lartë, edhe thëtë, që e tranua, e normal, unë e erda, thëtë, me prespektit tënë, smuta edhe me tragu shumë, po unë luftova, ha, okej, okay, shumë mirë. Tregom cila këtë ka qenë, gjëja kryesore, që në kime ndu ti, kërë ki pas kokën ndëruj, vetë një gjëja, dhe gjëja kryesore që kome ndu, me nëzirë kokën jashtë, edhe me mendu me marë ajerë. Dhe të okej, okay, super, nëse e gatshëm, 100%, me mendu vetëm për qatë suksesin tonë që ka kime arritë, atër kime arritë, nëse e gatshëm me mendu, vetëm se kurse për ajerën që kime mendu, me marë frymë, edhe vetëm kime mendu vetëm për atë pjesën suksesit, edhe zhvillimit tonë personal, edhe të kime arritë, kime qenë suksesho. Pra, ne, Napoleon Hill, thot, we have to have burning desire për ma rritë një objektiv. Qëka në kuptojnë një dësë, një dëshirë të flakt për ma rritë atë objektiv. Se ndryshë nuk funksionan. Po ti se deshte, me shpirt atë objektiv me qëllë, me arrit, nuk kem mundësi me arrit. Nëse thurë, vëllë, hajtë, veç po shkojnë punë, sa për me kry punë, dy lojë, dy gjana e njëtë që shkojnë punë. Ata që shkojnë punë, edhe ata shkojnë me punu. Dy gjana e ndryshme. Ata që shkojnë punë, ata shkojnë me shqyrin mas parti vënohen, në punë. E dyta, orë që shumitë në kohës, mere me shatë, thashatë thëmë me punë të huja, e nuk i kryin punë të veta. Asë prej të atore punë të zakonshme, nuk i kryon asë dy orë efektive, edhe një orë pa, një orë e ma te, për e këshur orën, okej, okay, ko ka koha për më mbledhë, mi pregadit gjona dhe mes, me i këtuiz, ja njësë më pregadit, pra asë të punë nuk e kryon si duhet, pra që, aty dalën, a me shkon punë edhe a me desh në punu. Katër ndryshime të cilat ju mund të bëni për me arrit potencialin e juaj, për me arrit maksimal potencialit juaj, është kjo pjesa që e kam fillim, është vendosja e objektimeve, kjo faktit synimeve të cilat i keni. Mi vendos mirë, mi shkru edhe mi përcjell. Mandej, duhet me mendu që arritja e suksesit, sikurse frymëria juaj e fundit që është rëndësishme për juve. Mi shtu vlerë, mas parti kompanisë ku punon. Mandej klientit edhe mandej familjes edhe vetës, se krejt ndërtohet një frym e re e vlerave, kudo që punon edhe kudo që angazhosh. Kur kje qëllimet vendosura, ato të mbojnë një si kurse me pas binart, që ty nuk lojnë me dalë lërë, sa herë që del t'ish përshëndrojnë dika, atër e kthesh prapë një binar edhe vazhdojnë drugën drejt qëllimit tonë për arritje. Mos me ndoni për ato qëllimit që atë ju me ndoni që onë realiste. Ka të gjeshme, kjo ka të bëj me ato që gjonat që onë thjesht, atë që onë kapshme, po vendosini, ato objektivat të jenë të moja. Do është apo atë të realishme, se ato realiste që onë i arin gjithë. Edhe ti mu atyre realisht je nivel me gjithë tjertë. Ti dush me bo diferencen, mu diferencu, me arrit pak ma shumë e abgaz, ma shumë angazhim,
pra muito mu diferenciou. Edhe një element tjetër që kisha pas dëshirë me ndonjë juve është te kjo pjesa e përmirësimit vardhushëm. Për eksperiencës që kem pas, edhe sipas disa studive që kem pas, që ka plot njerëz për fat keq që nuk janë të interesuar shumë për mu vazhdu, më përmirësu. Që shkon e mban trajnimin, edhe nuk dëgjon fare çu kohën kur kam ikë. Ka njerëz që hapin sy e vesh, marrin shërime vazhdueshme, edhe mbas një trajnimi tjetër është rezultatin, që ka ecë përpara, i ka implementuar ato gjëra të reja, që i ka mësu, i ka shtin funksion. Edhe është gjë të cilën ne duhem e zhvillu në mënyrë motorike, në mënyrë shprehis, e kjo shprehin e punës, shprehin e angazhimit, kur ti angazhosh, gjithë tjetë profesë ka mu angazhu. Kur më su baza, në tjetë që ka thonë. Kur më së të vjenë turpë, më thonë që putë më arriti qka. Lej që ka mendojnë tjertë, ti këshure punën tënde. Më së i botë dëmë kë asë kujna, po këshure punën tënde edhe arri objektiva të ju. Treta është, merë dhe prime masive. Massive actions, këtë e kom su në konferencën matë modën botë të Grand Cordone, Tenex Conference që më kam qenë 2018-ën, edhe në Miami të Floridës, edhe ka një slogan që nëse dojmë rezultatet mija, du të më angazhu 10 fish, edhe mujmë më angazhu më maksimosht, për me mujtë me më diferencu për e tjerve për me e së përpare. Une kësha përfundu këtë pjesën time për me kasë, edhe për bëjnë një pauzë, edhe më ndhe vazhdojmë edhe pjesën e dytë, se dhe kom. Ju falënderoj shumë për vëmendjen, edhe shihemi për pas gjysmore.